Zonja dhe zotrin, përshëndetje. Unë jam Thimi Samardxhiu, ky është Euronews Albania. Do të jemi bashkë deri në orën 14:30 për zhvillimet më të fundit. Do të nisim menjëherë me turizmin, pasi Korçë avion të jetë dhe të mirëpres turistë të huaj, të cilët janë të manitur nga fshatrat e saj. Shtetet të huaj preferojnë ushqimin dhe kulturën e sidomos mikpritjen korçare. Korça dhe fshatrat turistik të Voskopojës, Dardhës dhe Bëboshticës, edhe gjatë muajit shtator janë të vizituara nga turistët e huaj, kryesisht ata që vijnë nga Europa Perëndimore, të cilët janë të interesuar për monumentet e trashëgimisë kulturore dhe sajtet arkeologjike. Një grup turistësh spanjoll që vijnë për herë të parë tregojnë se u bën përshtypje mikpritja e banorëve të qytetit dhe pastërtia që gjejnë. Është mi primera vez en Albania. Është hyra ime e parë në Shqipëri. E vërteta është se është vend shumë i bukur dhe i pastër. Më bën përshtypje dashuria që falni dhe qetësia që gjejmë. Ajo që më pëlqen nga Korça janë hapësirat publike. E shumë më të pastër se qytetet e tjera të Shqipërisë. Shoh një qetësi, trafik nuk ka. Njerëz ecin ngadalë, buzëqeshin, ka paqe. Më shijon ushqimi juaj dhe freskia e motit. Po shoh pikturën e plot, atë që kemi dëgjuar, historianë që na kanë thënë për shqiptarët dhe atë që shoh vetë. Ndryshimi është i madh, njerëzit janë shumë të sjellshëm, shumë të buzëqeshur. Korça është fenomenale, e gjithë Shqipëria në fakt është shumë e bukur, më pëlqyen monumentet më tepër, kisha dëgjuar për Shqipërinë gjëra të tjera e shoh të tjera. Agron Miri është grua turistike që shoqëron turistët, i cili tregon se është vetë historia e Shqipërisë ajo që tërheq vëmendjen e të huajve. Befasia më e madhe e tyre është që nuk besojnë syve dhe veshve për ato që dëgjojnë dhe për ato që shikojnë, sepse kanë pasur gjithmonë një diçka, një paragjykim të papërshkruar për Shqipërinë në përgjithësi dhe për qytetet dhe surprizat që kanë qytetet tona veçantë. Ndryshe nga një vit më parë, këtë vit operatorët turistik të juglindjes së vendit bën të ditur se edhe muaj tetor është rezervuar nga turistë të huaj. Dhe për të bërë një bilanc të muajve të verës për turizmin në Shqipëri, por edhe për problemet e mjedisit, kam kënaqësi të kem ministren e turizmit dhe mjedisit, zonjën Mirela Kumbaro. Zonja ministre, kënaqësi të kem të lidhet drejt për drejt në Euronews Albania. Faleminderit juve për ftesën, kënaqësi. Zonja ministre, do flasim gjatë për turizmin, por duke qenë se kjo është dalja juaj e parë, do doja shumë ta nisnim me dalja e parë për këtë sesion parlamentar. Do doja ta nënvizoja. Do doja nisë padyshim me skandalin e mbetjeve. Kemi parë qëndrimin e qeverisë, kemi gjuar kryeministrin në mbledhje në kuvent, por si është e vërteta e këtyre mbetjeve, zonjë ministre, dhe pyetja që çeson gjithë shqiptarët, çfarë do bëhet nëse ato kthehen pas? Me qënë se e niset me turizmi, po devijuat e kjo pyti që ka të bëjmë i mjedisin, të gjitha deklaratat që janë bërë nga qoftë nga qeveria apo në seancën e kuvendit janë gjitha të vërteta për t'ju rikthyer epitetit tuaj. Është një çështje në proces, në grupin e punës që kanë ngritur Agjencia Kombëtare e Mjedisit për sa i përket fushës së saj të kompetencës që ka të bëjë me monitorimin dhe kontrollin e territoreve brenda për brenda vendit, ka një grup inspektimi që po inspekton jo vetëm subjektet të cilat janë të përmendura në çështje në fjalë, por edhe të gjitha subjektet e tjera, sepse mënyra se si vepron Agjencia Kombëtare e Mjedisit, por edhe të gjitha agjencitë e tjera monitoruese në territor, janë ose mbi bazën e një analize risku me planifikime, në mënyrë të tillë që të gjitha të t'ju vi rradha për të kontrolluar, ose mbi bazën e indicieve. Në rastin konkret, jemi mbi bazën e një indicie, të cilën po e verifikojmë, prandaj është gjithë ekipi i inspektimit është në territor për të kontrolluar gjithë dokumentacionet e këtyre subjekteve, por edhe subjekteve të tjera të ngjashme. Nga ana tjetër, jemi në komunikim të ngushtë edhe me organet ligjëzbatuese, siç është Prokuroria e Durrësit, për t'i vënë në dispozicion qoftë gjetjet tona për të ndihmuar gjithë procesin e hetimit të kontrollit përpara se sa të mbrihet në konkluzione përfundimtare, të cilat kërkojnë shumë dokumentime, kërkojnë analiza kimike të le të themi materialit që ndodhet në kontener, kështu që çdo konkluzion tjetër do të ishte shumë nxituar. Ajo që unë dua të theksoj është që të kuptojmë edhe për opinionin publik. Shumë kompani apo biznese
apo industri të cilat veprojnë në territor, që nga ajo ushqimore deri tek industria e rëndë, që nga prodhimi çeliku deri tek manufaktura, që nga hidrokarburet e kështu me radh, patjetër janë industri të cilat krijojnë dhe mbetje, siç kurse krijon mbetje dhe një biznes, një supermarket apo një hotel që gjeneron mbetje të njëjtë natyre tjetër. Në ligjin e menaxhimit integruar të mbetjeve janë të parashikuara masat që merret dhe mënyra se si kontrollohet. Të gjitha këto subjekte duhet të jenë të pajisura me leje mjedisi për sa i përket mënyrës se si menaxhojnë mbetjet e tyre. Mbetje të cilat mund të kategorizohen të rrezikshme apo të parrezikshme. Dhe kjo përcaktohet akoma shumë komplekse dhe detajuar nga shumë analiza tjera kimike që subjektet që krijojnë mbetje duhet t'i dokumentojnë. Në rast se këto kritere shkelen apo nuk respektohen, ka shumë agjenci që vije në lëvizje, qoftë për t'i kontrolluar në mënyrë periodike, qoftë për t'i kontrolluar mbi bazën e indicieve. Dhe po kështu, edhe transporti i tyre është i kontrolluar mbi bazën e një licence e cila nuk mjafton. Pra një subjekt që transporton mbetje, duhet të jetë i pajisur me licencë, pastaj duhet të jetë i pajisur me një kod unik, pa të cilën atë licencë nuk e ushtron dot, dhe nëse bëhet fjalë për eksportin e mbetjeve, qofshin ato të rrezikshme që mund të jenë përbërje të ndryshme kimike apo dhe të parrezikshme, deri te ato mbetje që duken fare të pa rrezikshme, siç mund të jetë letra, siç mund të jetë plastika, kanë domosdoshmërisht nevojë për autorizim të Ministrisë së Mjedisit, në të cilën përcaktohet shumë qartë çdo element, pikat nga do dalin, vendet ku do tranzitojnë, vendet ku do të mbrinë. Përbëjnë të gjitha këto kritere ligjore që do të thotë mbi bazën e cilave eksportet e mbetjeve janë krejtësisht të ligjshme, mjafton që të respektohet protokolli, transporti i mbetjeve është krejtësisht i ligjshëm, mjafton që të plotësohen dhe të ndiqen të gjitha procedurat, ashtu sikur se dhe magazinimi i tyre për një kohë caktuar brenda territorit të biznesit që i gjeneron, edhe ky është i ligjshëm brenda kushteve. Kto kontrollon Agjencia e Mjedisit, ashtu sikur se çdo veprim të paligjshëm ka dhe institucionet të tjera, si që është IKMT-ja, pastaj janë doganat, pastaj janë tatimet, pra në funksion të aspekteve të ndryshme, të gjitha këto agjenci vje në lëvizje. Tani gjithë ky proces për rasti konkret është në hetime sipër, Zoti Ministri, ju përmend autorizimi është lëshuar për të rast me që e përmendët. Punët e tyre. Jo, nuk është lëshuar në këtë rast, sepse subjekti në fjalë nuk ka deklaruar eksport të mbetjeve, nuk ka bërë kërkesë për eksport të mbetjeve, por e ka deklaruar si mall. Dhe për sa kohë nuk e dim se çfarë ka saktësisht derisa të mbarojnë gjithë analizat, çdo deklarim do të ishte abuziv edhe i pasaktë. Ju kuptoj, Zoti Ministre, kam një pyetje të fundit për këtë temë, më pas do ndalemi te turizmi. Në rast se ndodh që ato mbetje kthehen në Shqipëri, çfarë do bëhet? Se kjo është pjesa që na shqetëson gjithve. Se ka shumë e kundërshtar qeveri, Zoti Ministre, kanë zgjuar që thonë për ne eksporti është gjë shumë e mirë. Puna është e importi, aty është problemi. Nëse këto kthehen pas. Tani detyra Jo, në rastin e para, detyra ime si ministër dhe çdo zyrtar i shtetit nuk është të bëj supozime. Do të ishte abuzive po aq. Nuk është as detyra ime që të komentoj thënie të pa autor, të pa bazuara në ligj dhe hamendsime. Edhe një herë e thash, janë organet të cilat po e ndjekin që nga organet hetimore deri tek organet inspektuese që po e ndjekin të gjithë procesin hap pas hapi. Dhe janë këto organe të cilat përcaktojnë konform ligjit se cilat janë hapat që do të ndjekin njëra pas tjetrës. Edhe një herë theksoj, për sa kohë ne nuk e dim sepse nuk janë bërë ende analizat e dyta, të treta, përveç analizave të deklaruara nga vetë subjekti, çdo hamendsim do të ishte totalisht abuziv. Okay, Zonjë Ministre, faleminderit për këtë koment lidhur me çështjen e shumë debatuar, të diskutuar të mbetjeve. Vlerësoj shumë komentin tuaj dhe shpjegimin që dhatë. Faleminderit juve. Por kthehemi pak tek turizmi. 8.5 milion turistë në 8 muaj. Me shumë kënaqësi. Dhe do të dalësh në pak çfarë ka ndryshuar nga vjet tek profili turistëve që vijnë në Shqipëri, shifrat që janë, ato që janë, prisim shumë më shumë ndoshta apo jo? Apo jemi të kënaqur edhe me këto shifra për 8 muaj? Jo, unë
Ju falenderoj për pyetjen, po sidomos për atë pjesë të pyetjes ku flisni për profilin, çfarë ka ndryshuar në profilin e turizmit. Tani që të kënaqim këto kuriozitetet bazike që kanë bërë me shifrat, por që për mua nuk është e dhëna më e rëndësishme, është rritja me 20% krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Pra gushti u mbyll me 8.5 milion vizitorë të huaj që kanë hyrë në Shqipëri dhe e krahasuar me të njëjtën periudhë vitit të kaluar, janar gusht, kemi një rritje për 20%. Sigurisht që është një rritje shumë e kënaqshme. Duhet të kuptojmë edhe t'ja themi vetes dhe t'ja themi publikut. Bazë bumit të vitit 2023, do t'ishte anormale që rritjet të vazhdojnë të jenë eksponenciale 20, 50, 70, nuk ndodhë në asë një loj vëndi. Unë gjykoj që Shqipëria, përsa i përket shifrave të hyrje, ka marrë atë që quhet shpejtësin e stabilizuar, pra një rritje konstante të numrit të turistëve. Por nuk mund tjetë e vetëmi e dhënë kjo gjë, ajo që është e dhëna më rëndësishme për këtë vit, dhe që duhet, jo vetëm të nagëzoj, po sidomos në avej për para përgjësive për vitin e ardhshëm, por edhe për këtë vit se s'kam baruar akoma, është ndryshimi i profilit të turistëve dhe shtrirja e tyre në kohë dhe në hapsirë. Pra, në qoftë se deri në vitin 2023, ne kemi pasur rritjet më të mëdha në periudën qershor, gusht, ne e kemi këtë rritje shumë të dukshme që në muajin janar, që në muajin shkurt, që në muajin mars, e para. E dyta, nuk e kemi vetëm në bregdet, sepse periudha e verës lidhet përgjithsisht me turizmin e detit. Ndërkohë që neve kemi parë si vjet si asnjëherë tjetër që destinacione kulturore, destinacione malore, destinacione natyrore kanë qenë me një rritje të theksuar krahasuar me vitin e kaluar. Le të themi Korça, Voskopoja, Përmeti, Tropoja, por edhe destinacione si Klosi, Gramshi dhe gjithë Alpet e Shqipërisë kanë pasur rritje eksponenciale, të gjitha bujtinat kanë qenë praktikisht 100% rezervuara. Që do me thënë, vizitorët e huaj, plus 20%, plus 20%, nuk vinë për të ndëjtur gjithë mbregdet, dhe këtë duhet ta kuptojmë dhe duhet bijem dhe akord. Një turist nuk vjen për të ndëjtur 24 orë vetëm plajsh, vetëm në restaurant në plajshit dhe vetëm në hotelin e plajshit. Janë turist të cilët vinë gjithmonë më shumë në moshë të re. Kjo është një gjë shumë e mirë, se ata janë konsumator të destinacioneve të cilat ka nevoj për turizm. Kjo e bën turizmin e qëndrushëm, që turistit të shkoj edhe në Durrës, të shkoj edhe në Tropoj, të shkoj edhe në Gjirokastër, të shkoj edhe në Korç, edhe në Belsh. E dyta, që çka e bën turizmin e qëndrushëm, është shtrirja gjatë gjithë vitit. Dhe vitit 2024, këto dy element, shtrirjen gjeografike dhe shtrirjen kohore, e ka pas më të mirë se çdo vit tjetër. E dhëna e dytë, muaj shtator raportohet nga operatorët turistik më i totalisht i rezervuar. Është 100% kapacitetet hoteliere, madje ata deklarojnë që për tetorin kanë mbi 70% të kapaciteteve të zëna. Dhe nuk kanë ndodhë dhe jërë që edhe shtatori, pavarësisht luhatjeve të kohës, të jetë gjithashtu plazhet jenë kryesisht me turistë të huaj. Dhe këtu nuk po përmendim atë që quhet turizmi vendas, që vazhdon ta ushqej tregun. Turizm vendas që vjen një nga rezidentët në Shqipëri, dy nga diaspora, po cilat nuk i kontabilizojmë dot në shifra, sepse kur hyn me pasaporta shqiptare, me kartë identiteti shqiptare, ata nuk numërohen të këta vizitorët e huaj. Shtojmë këtu që oferta është diversifikuar shumë, dhe kjo është një gjëre për vitin 2024. Është diversifikuar që nga turizmi natyror, turizmi kulinar, e dëgjova me shumë kënaqësi reportazhin tuaj hyrës, ku vizitorët që vinin nga vende të ndryshme lëvdonin gjithë rajonin e Korçës, në cilën nuk shkojnë për plazh, as për t'ular në Lum apo në Liqen. Edhe në Gjirokastër po e njëjtë apo. Vizituar gjithë. Tani, e kësha lënë Gjirokastër në përfund, sepse kam fri prapë se më akuzojmë për lokalizëm, po unë e kam përnder të akuzojmë për lokalizëm. Punë të japë një shifër shumë interesante. Deri në muajin korrik, vetëm në kalanë e Gjirokastrës, kalaja vetëm, është vizituar nga 200.000 vizitorë. Tani, 200.000 vizitorë të cilët e imaginoni, kalojnë në përgjith qytetin, në përgjith teritorin, shkojnë për met, hanë, konsumojnë. Dhe jo të gjithë turistët që vinë në Gjirokastër shkojnë kala. Por, duke u nisur nga kjo,
Gjirokastra vet ka kontabilizuar rreth 300 mijë vizitor dhe do ecim shumë deri në fund të vitit. Pa përmendur këtu eventet e mëdha, atë që ne kemi quajtur kalendari turistik veror, që përfshin nga Gjirokastra deri në Shkodër dhe që është shpesh arsyeja pse njerëzit lëvizin edhe në territor për të ndjekur edhe ofertat kulturore. Ju kuptoj. Kështu që do duhet të keni një mik shumë të madh nëse doni të rezervoni hotel në Gjirokastër në Zonja Zonja Ministre, një gjë që mua si qytetar këtij vendi më shqetëson, është padyshim jam shumë i lumtur nga rritja e numrit turistëve sepse është më shumë ekonomi në vend. Por një gjë që më shqetëson është fakti që është vënë edhe një rritje e importit të frutave dhe perimeve. Dhe fakti që shumë biznese nuk preferojnë të blejnë këto fruta perime tek fermerët shqiptar. Pra duhet gjetur një zgjidhje që këto para të mbeten në Shqipëri. Ok, dim që ndoshta nuk prodhojmë më shumë sa mu prodhojmë fqinjët, por zgjidhja e parë besoj duhet të jenë fermerët shqiptar. Besoj këtu bini dakord me mua. Jam shumë, patjetër që bie dakord dhe jo vetëm kaq, po kjo është një çik çështje kulturore, pse, domethënë, në kuptimin që duhet të ketë një reaksion zinxhir. E para, sasia e frutave që prodhohet në Shqipëri, unë nuk mund t'ju them. Jo, patjetër, nuk është fushura juaj, por sipas dhënave padyshim. Nuk i kam, prandaj e kam më shumë në mentalitet që jo vetëm për frutat dhe perimet, të cilat le të themi ato konsumohen gjerësisht, sepse një ndër arsyet pse turistët vinë këtu është pikërisht ushqimi bio, mishi i freskët, bulmeti i freskët, frutat, domate, të cilat kanë aromën e sezonit, rrallë gjen tjetër vend që ti ketë kaq afër sezonit prodhimin. Por unë besoj nisur nga kërkesa, që kërkesa shumë e madhe se sa oferta lokale. Dhe kërkesa, nëse ne kemi 8.5 milion vizitor të cilët e vizitojnë Shqipërinë, konsumojnë 5 herë më shumë se sa është konsumatori i zakonshëm 2.4 milion referuar në statit. Kjo vlen edhe për pijet. Do duhet që të gjithë të nxisim dhe të kërkojmë, kur shkojmë në për lokale, produktet vendase. Ne prodhojmë vera shumë të mira tashmë dhe është, pra, jo thjesht çështje ligjore, është shumë më tepër çështje komunikimi, është çështje e medias, duke përfshirë këtu dhe rolin që ju keni në promovimin e produkteve vendase. Pra duhet të blejmë të gjithë shqip. Konsumit dhe të ta blejmë shqip sepse vërtet i kemi shumë të mira, i kemi gjithmonë më të mira dhe tani kemi arsye të krenohemi me produktet vendase. Përderisa të huajt e thon, dhe ata që ju intervistuat pak më parë, e nxjerrin si një ndër atraksionet më të mëdha kulinarinë shqiptare. Kjo vjen jo thjesht se ne dim të gatuajmë më mirë se tjerët, se nuk është një garë në cilën futemi, po sepse produktet vendore i kemi shumë të mira. Në zonën ku un punoj si deputete, që është qarku Gjirokastër, është një nga zonat më të rëndësishme blektorale dhe blektoria aty ka shumë më tepër shtrirje se sa bujqësia. Produktet e qumshit, produktet e mishit, ja, ose nën produktet siç janë për shembull glikot dhe reçelat dhe përpunimi apo rakia, janë nga gjërat më të kërkuara, jo thjesht për konsum në bujtina apo hotele, por janë tashmë produkte që blehen gjërësisht në dyqanet e suvenireve. Edhe kjo e ka krijuar ekonominë e zinxhirit, se nuk do nxiteshin privat që të shisnin edhe të ambalazhuara bukur edhe në mënyra të personalizuara, në qoftë se nuk do të kishte një treg për to, ashtu si kurse dhe për artizanatin. Ok, zonja ministre, duhet ju pyes për një tjetër shqetësim gjatë verës, ndotja e ujrave detare. Ka pasur disa zona që ka pasur problematik në det, pra ka pasur derdhje, duke ditë ujrë zeza, probleme me jatet që kaloni dhe i derdhin, pra si është kjo histori? Ju e dini, e tani, kjo histori që të mos ta lëm në histori gojdhënash, në momentin që popullësia shtohet me pesë fishin e vetë, sigurisht që shtohet dhe jo vetëm, le të themi ndotjet ujore, po shtohet dhe ndotjet në mjedis, sepse gjenerohen mbetje jo më nga aq sa ka banorë dhe që bashkit janë mësuar të menaxhojnë, po nga 14 milion njerëz të cilët rrotullohen në territor. Dhe sfida me madhe kjo është të përballojmë dhe të menaxhojmë sasin e mbetjeve që shtohet në mënyrë eksponenciale në territor bashkë me numrin e turistëve. Kjo do përballohet po nga këto bashki edhe po nga këto institucione. Vitin e kaluar ne kemi konstatuar
konstatuar këtë problem dhe kjo ishte arsyeja sepse ne ndërtuam një akt normativ të posaçëm, ndërtuam një task force të posaçme dhe jemi në kontroll të gjitha subjekteve, të cilat nuk mund të justifikohen duke thënë unë kam hotelin të lidhur, hotelin me 500 dhoma të lidhur me kolektorin kryesor, sepse kolektorët e bashkive edhe kur janë ndërtuar dhe kur janë konceptuar janë të konceptuar për një numër të caktuar banorësh që përgjithsisht përkon me numrin e banorëve rezident, ndërsa kur sektori i turizmit e shton numrin e njerëzve që konsumojnë dhe gjenerojnë mbetje me 5 fishin, patjetër sipas parimit ndodh si paguan, do duhet që të gjithë këta subjekte të bëjnë një investim suplementar në trajtimin e mbetjeve që gjenerojnë vet. Kjo vlen si për mbetjet urbane, pra mbetjet që gjenerojnë restoranti apo hoteli, të cilët duhet fillojnë të kuptojnë që nuk mund të jetë bashkia e cila ka detyrë kryesore pastrimin e rrugëve, mbledhjen e mbetjeve urbane të familjarëve apo bizneset e vogla. Bizneset e mëdha duhet ta marrin për sipër vet, prandaj janë ato licencat që përmenda në fillim për transportin e mbetjeve dhe operator privat që e kryen këtë shërbim dhe ata të lidhen drejt për drejt me ta, por po ashtu të pajisin njësitë e tyre të shërbimit me impiantet të vogla apo mesatare, pra aq sa e kanë sasinë e mbetjeve që prodhojnë, të trajtimit të ujrave të ndotura. Tani unë nuk dua të flas para kohe sepse ne kemi një proces verifikimi që bëjmë analiza bashkë me Institutin e Shëndetit Publik që kur fillon sezoni në maj deri në fund të shtatorit, tetorit, çdo dy javë dhe ndjekim dhe do presim fundin e gjithë këtyre të dhënave përpara se sa të kuptojmë se si ka qenë, por le të themi që na rezulton në përgjithësi që ky është një sezon më i pasur dhe për sa i përket ujrave të ndotura në ato që quhen ujra larës në përgjithësi. Episode ka pasur, do ketë, prandaj ka kontrole, prandaj ka institucione, prandaj bëjmë analiza që të kontrollojmë. Nuk ka për të qenë ndonjëherë perfekte sepse në asnjë vend nuk është e tillë. Ne përpiqemi të performojmë gjithmonë më mirë çdo vit dhe prandaj u kërkojmë se nuk është një detyrë që e bën vetëm shteti për gjenerimin e mbetjeve, për trajtimin e tyre çdo ndotës, duke filluar nga individi i cili nuk mund të hedhë nga makina shishen dhe plerat në mes të rrugës deri tek bizneset, na duhet një revolucion i madh si shoqëri. Mund t'ju them që ky vit, ashtu sikur se 3 vitet e fundit, unë vetë bashkë me stafin e Ministrisë Turizmit dhe Agjencisë Kombëtare të Bregdetit kemi qenë non-stop në të gjithë territorin, kemi ndihmuar dhe dyfishuar forcat në mjete, në njerëz, në pajisje dhe në frekuencë pastrimit të bashkive të Bregdetit, në Sarandë, në Himar, në Vlorë, në Kavaj, në Rrogozhin, në Durrës dhe në Shkodër. Kemi pasur çdo vit e më shumë një sezon të pastër, por duhet ta kuptoni, mbrapa kësaj janë një ushtrim me njerëz që janë çdo ditë në territor duke pastruar. Edhe sikur ta vjet fishojmë këtë ushtrim me njerëz, që sado nuk janë miliona, as mijëra, janë disa qindra që punojnë, nuk mundemi që themi që me që ata punojnë dhe pastrojnë, neve të bëjmë më shumë pis. Është një fenomen me të cilën ndeshemi çdo ditë. Agjencia Autoriteti Rrugor Shqiptar ka tashmë një departament për t'ju dhënë një shembull të dedikuar për pastrimin e akseve rrugore, por na ndodh shumë shpesh që pastrojmë dhe vetëm disa orë mbrapa ndodhet sërish pikërisht nga mungesa e sensit të përgjegjësisë që kanë qoftë automjetet, qoftë banorët dhe për fat të keq dhe shumë turistë të cilët nuk e di se pse kur vinë në Shqipëri, po. Kur vinë këtu ndryshojnë. Kur shkojnë në një vend tjetër. Zonja ministre, se jemi limitet, kam dhe dy pyetje për konsumuar me ju. Patjetër. Kemi 4 minuta, duhet ta ndani kohën 2 minuta. Kryeministri Rama dëgjova pak ditë më parë për një ndryshim në rishikimin e skemës organizimit të plazheve. Çfarë do të thotë kjo për vitin e ardhshëm? Atëre, që të përgjigjem shpejt, ne kemi gjithë verën, edhe verën e kaluar dhe këtë verë, që vëzhgojmë në mënyrë shumë të detajuar mënyrën se si funksionon menaxhimi i plazheve, të cilat ndahen midis menaxhimit që bëjmë bashkitë e Bregdetit dhe subjektet private, të cilët për të shtuar një atraksion më shumë në hotelin e tyre ofrojnë edhe plazhet.
Nga ana tjetër, ajo që thash pak më parë, pra diversifikimi i ofertës na tregon që turistët nuk vinë gjithë për të ndetur 15 ditë 24 orë në plazh, por duan të shohin edhe gjëra tjera. Dhe parimi që plazhet, aksesi në plazh është një akses, një drejt publike për secilin, duhet të prevalojë. Ne kemi bërë ndryshime nga viti 2021-2022, e rritëm nga 20 në 30% hapësirën e plazheve publike, por irtë së vërtetës gjatë këtij viti ka qenë 50%, pra në realitet 50% e gjithë vijës ka qenë plazh publik, por kemi menduar mbas vëzhgimeve dhe observacionit sezonit që duhet një riorganizim i mënyrës se si duhet ta japim këto. E thënë me fjalë të thjeshta, biznesi kryesor i një operatori që do të bëjë biznes në fushën e turizmit detar, nuk mund të jenë shezlongët. Shezlongët, pra mundësia për të ofruar çadër dhe shezlongë, duhet të jetë një instrument, një atraksion ndihmës i një biznesi më të qëndrueshëm i hotelit. Hoteli është biznes kryesor, restoranti është biznesi kryesor, i cili jo domosdoshmërisht duhet të ketë një plazh. Në rastin e investimeve serioze të hoteleve të mëdha, sigurisht atyre do t'u jepet mundësia të aplikojnë për të pasur një plazh të menaxhuar përpara në funksion të hotelit, por jo të përmbyset, si thua, balanca që shezlongu, sepse nëse bëjmë shezlongët dhe çadrën biznesin kryesor, sigurisht aty pastaj ka hapësirë edhe pra, për. Pra thonë më thjesht do kemi më shumë hapësira publike. E dyta, do të kemi më shumë hapësira publike, por një detyrë më të madhe për bashkitë, së cila do të kenë një përgjegjësi më të madhe në menaxhimin e këtyre hapësirave, por edhe të ofrimit të shërbimeve, siç mund të jenë shezlongët apo çadrat, tashmë nga bashkitë, por në mënyrë shumë më të kontrolluar. E dyta, transparenca në çmime. Ka pasur shumë komente shezlongët, nuk është e vërtetë që kudo shezlongët kanë qenë me çmime të larta. Në gjithë bregdetin e Velipojës, të Shëngjinit, të Durrësit, të Kavajës, çmimet kanë qenë më se të aksesueshme, sepse nuk mund ne jemi në territor dhe inspektojmë. Nëse sikurse dhe për shumë shërbime të tjera ka një çmim më të lartë, rëndësi ka që ka një çmim mesatar, ka dhe një çmim më të ulët. Klienti zgjedh vetë se ku do shkojë. E rëndësishme është transparenca tek çmimet. Dhe kjo do të jetë, pavarësisht se edhe sot që flasim është kërkesë, kjo do të jetë një ndër elementet që do të kontrollohet. Prandaj, një riorganizim i mënyrës se si do të aplikohet dhe se si do të shpërndahen stacionet e menaxhuara nga privatët, është pak a shumë kjo që ne kemi ndërtuar gjatë gjithë gushtit dhe që kryeministri e bëri të ditur në podcastin e vetë së shtunës dhe që ne po e përkthejmë në një VKM që do dali brenda shtatorit. Ju kuptoj, zonë ministre, pyetja e dytë ka të bëjë padyshim me promovimin e Shqipërisë. 30 sekonda këtu se kam një pyetje për Partinë Socialiste. Promovimin e Shqipërisë dhe ai grupi i strukturuar që le të themi në fillim bëri diçka për dëmtuar turizmin në Shqipëri. Sa ka ndikuar ai grupi dhe si ka qenë promovimi ndërkombëtar? Nuk, ai grupi strukturuar që më shton në mendje pastaj një tjetër epitet që përdoret rëndom ku flasim për grupe struktura, apo s'po e përmend, është vetëm thjesht ka prishur humoret e publikut i cili preferon që ja ti publiku që e merr lajmin më së shumti nga rrjetet sociale. Nuk ka bërë asnjë lloj dëmi Shqipërisë, përveç se i ka bërë dëm vetes vet dhe ata ja u lë Zotit që t'ja u lajë sapet, sepse është një mungesë theksuar patriotizmit, flasësh keq për vendin tënd. Po kjo është një çështje tjetër që nuk e prek fare gjithë suksesin që ka pasur turizmi, gjithë lajmet e mira, dhe aq më shumë gjithë projektin e madh që ne jemi duke ndërtuar, që ka filluar tashmë për 6 muaj, për të përgatitur Shqipërinë si vend i nderit në panajirin më të madh në botë të turizmit, në panajirin e Berlinit në mars të vitit 2025, kur Shqipëria pas një diskutim do shkëlqejsin edhe të gjitha eventet e tjera ndërkombëtare, dhe kjo në shërbim të Shqipërisë, të diplomacisë, po sidomos të shqiptarëve dhe të biznesit shqiptar në këtë sektor. Zonja Gumbaro, Gjirokastra, objektivi i Partisë Socialiste 3-1 apo 4-0?
objektivi Partisë Socialiste në Gjirokastër i ka të gjitha shanset që këtë vit që në zgjedhjet e ardhshme të kapi 4 mandate, për shkak se të gjithë ecuria dhe rritja elektorale e Partisë Socialiste në qarkun e Gjirokastrës ka treguar me vepra, me punë, me mbështetje, por edhe me rezultate elektorale duke nisë nga 2017 deri në 2023, që ne i kemi të gjitha potencialet për të synuar, për të marrë të 4 mandatet për Partinë Socialiste në qarkun e Gjirokastrës. Zonja Kumbaro, shumë falim. Çdo fundjavë jam në kontakt me të gjithë njerëzit, me strukturat, pse jo? Faleminderit juve. Zonja Kumbaro, shumë faleminderit për kohën tuaj. E di që keni shumë angazhime dhe e vlerësoj shumë që gjetët kohë për të qenë në studion e Euronews për të folur për shqetësimet, për mbetjet, problemet e mjedisit, por edhe për turizmin dhe çfarë duhet bërë më mirë. Ju uroj shumë punë shumë të mbar dhe padyshim jeni gjithë mirë pritur në studion ton. Faleminderit. Shkojmë në një hapësirë shumë shkurtër publicitare, do rikthehemi për të folur për zhvillimet mes Kosovës dhe Serbisë. Jemi këtu rreth në studio pas kësaj shpëtie të shkurtër publicitare, ndalim pak tek ajo çfarë ka deklaruar Aleksandar Vučić, shpalljet e zgjedhjeve të reja lokale në veri të Kosovës, kthimin serbëve në polici, policinë e Kosovës dhe gjyqësorë, si dhe tërheqja e njësive speciale të policisë së Kosovës nga rajoni Veriut, ka qenë disa prej kërkesave kryesore që ka përmendur Vučić për Kosovën. Ndjekim materialin dhe rikthehemi. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić në një deklarat për mediat ka adresuar kërkesat të cilat janë para kushtit domosdoshëm për një përparim domethënës në procesin e dialogut me Kosovën. Ai tha se vendi i tij kërkon të kthehet te gjithçka që është arritur dhe përparuar. Gjithashtu, presidenti Vučić ka paralajmëruar se Beogradi do të nisë një fushat diplomatike globale për plotësimin e 7 kërkesave të mëposhtme. Sve drugo nam je preče i važnije od toga. Shpalljen dhe mbajtjen e zgjedhjeve lokale të lira dhe demokratike në veriun e Kosovës me pjesëmarrjen në misionet e organizatës për sigurinë dhe bashkëpunimin në Evropë dhe me mbikëqyrjen e bashkimit të Evropian. Kthimin e serbëve në drejtërinë rajonale të policisë së Kosovës për veriun dhe kthimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve serbë në funksionet e tyre gjyqësore. Tërheqjen e forcave speciale të policisë së Kosovës nga bazat dhe pikat e kontrollit të ndërtuara në mënyrë të paligjshme në veriun e Kosovës. Tërheqjen e policisë nga të gjitha institucionet të cilat nga viti 1999 deri në mbylljen e paligjshme në vitin 2024 ofronin shërbime vitale, publike dhe administrative për qytetarët. Formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Zbatimin e menjëhershëm të garancive të bashkimit evropian dhe shteteve të bashkuara nga 28 dhjetori i vitit 2022 dhe lirimin e menjëhershëm të gjithë të brukozëve politik të arrestuar nga policia e Kosovës, kryerjen e pagesave me shërbimet postare me valutë serbe, dinar. Në prezantimin e masave politike, Vučić ka thënë se në ditët e fundit ka pasur dilema nëse Serbia duhet të marrë ndonjë veprim sa i përket pushtimit të një pjese të territorit. Nuk kemi marrë vendim për pushtim, ekspertët tanë ligjor kanë qënë kundër, ka thënë ai. Për më tepër, Vučić është shprehur se nuk ekziston asnjë zgjidhje e kënaqshme për serbët, për siç ka thënë ai, problemin e Kosovës dhe Metohisë. Dhe për të folur për 7 kërkesat e Vučić, kam kënaqësi të kem ish zëdhënësin e NATO, zotin Jamie Shi, zoti Shi, kënaqësi të kem sërish në Euronews Albania, e vlerësoj shumë që gjetët kohë për që në studion ton. Pyetja e parë, si pa të 7 pika të Aleksandar Vučić? Presidenti Vučić zgjodhi të fliste publikisht, por është e vështirë të dihet se sa rëndësi u kushton ai fjalimeve publike që i drejtohet kryesisht audiencës së brendshme. Se sa do të ndikoj ajo në dialogun mes Prishtinës dhe Beogradit pas vizitave, sidomos pas vizitave të Miroslav Lajçak në Kosovë dhe Serbi. Kur shikon këto fjalime, jemi të prirur të shohim aspektet pozitive të tij.
por ka edhe konotacione negative të cilat nuk ndihmojnë që dialogu dypalësh të shkojë përpara. Do të thë, Vučić than në atë konferencë për shtyp që këshilltarët tan ligjor, besoj ta kem, nuk na këshilluan një aksion tjetër për të pushtuar Kosovën. Pra, kjo tregon që është menduar dhe ky skenar dhe kjo është gjë më shqetësuese. Çdo opsion ushtarak duhet të shkaktoj shqetësim, sepse nuk e çon rajonin përpara, por do të ishte negative për Serbinë vetë, për Kosovën dhe gjithë rajonin. Presidenti Vučić tha edhe se nuk duam luftë. Sikur se kemi parë në të kaluarën dhe opsionet ushtarake nuk janë të vlefshme. Megjithatë, presidenti Vučić bëri të ditur se planifikon të rikthej shërbimin e detyrueshëm ushtarak në Serbi. Shpresoj që ai të mos shohë kërcënime ndaj vendit të tij për të justifikuar fuqizimin e forcave të armatosura dhe shpenzimeve ushtarake në një kohë kur qytetarët serb kanë nevojë për shpenzime në arsim dhe fushë të tjera. Kjo është vërtet, zoti Shi, dhe me që përmendët shpenzimet në ushtri. Një koment për Francën, e cila vendosi të shes avion serbis. Përveç marrëveshjes me Francën, ka pasur edhe marrëveshjen me Gjermaninë për fabrikën e litë, për minerin e litiumit. Kjo bëhet fjalë për një marrëveshje mes Francës dhe partnerëve të saj në BE, mes Serbisë dhe partnerëve të saj në BE. Serbia ka bler shumë armatime së fundmi, kryesisht edhe nga Rusia, dhe kjo marrëveshje mendoj se duhet të shërbej për të tërhequr Serbinë më afër Bashkimit Evropian. E kam thënë edhe më parë dhe përsëris se marrëdhëniet mes Beogradit dhe Parisit dhe Berlinit mund të përdoren që dy kancelarit perëndimore të ushtrojnë presion ndaj presidentit Vučić për të ndikuar në paqe në Ballkan, që dialogu dypalësh të eci më mirë. Është e rëndësishme që kjo është një mundësi dhe duhet që Parisi dhe Berlini të shfrytëzojnë atë, këta afërsi që Serbia po tregon me to. E kuptoj, zoti Shi, por nga ana tjetër krijohet kjo ideja që Europa gjithmonë po e mban disi me hatër Serbinë, me frikë që mos ikin nga Rusia, mos ikin nga Kina, dhe duke toleruar dhe gjëra që ndoshta nuk mund të jenë për të toleruar. Tani sa duhet vijë kjo situatë? Tolero për këtë, tolero për atë, Serbia vijon. Basë Serbia nuk do të largohet nga Rusia dhe këta lodhen kotë. Sa më shumë afrohesh me Bashkimin Evropian, aq më shumë duhet të largohesh nga lindja. Nuk mund të qëndrosh për gjithmonë i ulur në dy karike. Dhe besoj se i leverdis që Serbia të vazhdoj të ndjek negociatat,
dhe mendoj se pak muaj më parë ka qenë kryeministri Kurti që mori një seri vendimesh si ajo për targat, për hapjen e urës së Mitrovicës, dhe këto janë iniciativa që i shërbejnë veriu të Kosovës, por kjo ishte një iniciativë e tij, ndërsa sipas Bashkimit Evropian, këto nisma nuk i shërbejnë paqes dhe stabilitetit. Sipas tyre, kjo do të çonte në një ndarje të komunitetit serb nga ai shqiptar i Kosovës. Dhe mendoj se do të ketë edhe presion ndaj Kurtit që të tregohet më i moderuar, por mendoj se në anën tjetër presidenti Vučić kërkon që të nisë implementimi i marrëveshjeve të arritura me Kurtin. Dhe kjo nuk do të thotë vetëm se nuk ka të bëj vetëm me gjërat që duan serbët, por edhe me ato që duan kosovarët, që ka të bëj me simbolet, me normalizimin e marrëdhënieve, ndaj dhe marrëveshjet e bëra në dialog duhen implementuar sa më shpejt. Nuk është koha për fjalime të fuqishme në publik. Mendoj se këto duhet të marrin fund dhe që palët të angazhohen në bisedime kokë më kokë. Por ju, zoti Shi, duhet hapur apo jo ura? Mr. Shi, do you think... Opinioni juaj. Well, I think Prime Minister Kurti did something important when he postponed a decision on the bridge. Mendoj se kryeministri Kurti bëri gjën e dur kur vendosi ta shtyjë hapjen e urës në Lumin Tibër, sidomos edhe pas thirrjeve të partnerëve, siç ishte Britania e Madhe, që i sugjeruan të mos të bënte këtë. Por kam vetëm një ndërprerje, a mendoni që kjo erdhi pas vizitës së shefit të CIA-s? The visit of the CIA chief. Well, there were lots of voices. Ka shumë zëra për këtë. Ishte vizita e Bill Burns në Kosovë që por ka pasur edhe vizita nga zyrtarë të NATO-s, nga komanda e NATO-s. Të cilët mbështetin të njëjtat gjëra që kanë thënë dhe ambasadorët e akredituar në Prishtinë. Mendoj se kjo lëvizje nuk do të ndihmonte në aspektin e sigurisë, por mund të nxisë dhunën ndaj ushtarëve të KFOR-it. Ndaj mendoj se vendimi për të shtyrë hapjen është ai i duhuri. Duhet hapat e arritur në marrëveshje duhet të implementohen gradualisht dhe jo të ndërmerren vendimet e njëanshme, pasi vetëm bashkëpunimi është mënyra vetëm për të bërë progres. A, zoti Shi, se di që keni angazhim edhe duhet të bëj vetëm një pyetje të fundit edhe një apel të fundit. Për 8 ditë shënohet një vjetori ngjarjes së Bajnskës. Ka shumë zëra për një ripërsëritje të kësaj ngjarje për grupe militare që janë duke përgatitur në territorin e Serbisë. Sa reale është frika që mund kemi një tjetër ngjarje të ngjashme? Për ju si sinjal shumë i mirë i çështjeve të sigurisë dhe realitetit atje. Shpresoj që jo, së pari mendoj se një gjë pozitive që ndodhi javën e kaluar ishte që gjyqësori kosovar
ngriti pa di ndaj serbëve të milicive që janë identifikuar si pjesëmarrës në incidentin e Banjskës. Dhe fakti është se këta njerëz njihen publikisht dhe njihen po ashtu provat e prezantuar ndaj tyre. Dhe mendoj se nuk do të ketë pandëshkueshmëri për këto shkelje që cënojnë sigurinë e Kosovës. Miqtë tanë kosovarë punuan për më shumë se një vit dhe mendoj se gjyqësori doli me prova dhe fakte. Sa i takon e sa i që ndodhi në Banjsk, mund të them se duhet të ketë, në ditët e sotme duhet të ketë një mas më të lartë sigurie, një pranim më të madhe të ushtarve të KFOR-it dhe një shërbim më efikas të inteligjencës. Nga ana tjetër, reagimi i komunitetit ndërkombëtar ka pak gjasa që një aksion i dytë të përsëritet. Zoti Shita, në fund, ju thatë që Zoti Kurti duhet të dëgjojë ndërkombëtarët, të koordinohet me ta. Çfarë apeli keni ju për qeverinë e Kosovës? Sepse gjithmonë kërkohet ky koordinimi dhe në fund fare është e njëjta fjali, veprimet që ndërmerr qeveria e Kosovës janë të lishme, por duhet koordinim. E thash këtë që nuk duhet ketë vendimet e njëanshme dhe duhet të kthehemi prapë tek dialogu Prishtinë-Beograd. E di që ky proces ka qenë i frustruar për të dyja palët, por nuk ka rrugë tjetër. Përfitimi i vetëm që mund të vi është vetëm ai i koordinimit dhe implementimi i marrëveshjeve. Vetëm kështu do të mund të arrijmë të shohim gjëra konkrete pozitive. Ndaj dialogu zgjatë prej kohësh, dhe unë shpresoj që të arrijen rezultate pozitive dhe palët duhet të kthehen sa më parë në atë dialog, si Beogradi edhe Prishtina, në mënyrë që të shohim sa më shpejt një ndërveprim diplomatik. A zoti Xhemishi, shumë faleminderit për kohën tuaj, e vlerësoj shumë fjalët që ju thoni, gjithmonë gatishmërinë për të qenë në studion e Euronews dhe për të përcjellë mesazhet tuaja që dëgjohen, jam i sigurt me shumë vëmendje mes shqiptarëve, por patyshim edhe në Beograd. Faleminderit edhe një herë. Okej, dashurmiq, shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi sërish. Qeveria serbe urdhëron zbatimin e masave për Kosovën, të cilat u bën me dije pak ditë më parë nga presidenti Vučić. Qeveria e Serbisë ka miratuar një konkluzion që urdhëron aktivitete dhe masa nga ministrit në kuadër të mbrojtjes ligjore dhe socioekonomike të serbëve në Kosovë, por edhe të interesave kombëtare të Serbisë. Ky vendim i qeverisë serbe u mor një ditë pasi masa të prezantuar nga presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić. Pas mbledhjes së qeverisë, kryeministri serb Miloš Vučević deklaroi se vendimi i ekzekutivit ka të bëjë me 5 zona të veprimit që janë prezantuar nga presidenti. Këto masa përfshin kthimin e gjendjes para vendimeve të njashme të qeverisë së Kosovës, shpalljen e Kosovës si zonën mbrojtje të posaçme sociale, përforcimin e institucioneve serbe në Kosovë dhe që të mos lejohet mbyllja e tyre. Sipas njoftimit të qeverisë serbe, Vučević deklaroi se kërkesa do t'i dërgohet kuvendit serb për të shpallur të palishme të gjitha veprimet që janë në kundërshtim me marrëveshjen ndërmjet palëve negociuese që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës.
Gjatë konferences për mediat pak ditë më parë, presidenti serb Aleksandar Vučić kërkoi shpalljen e zgjedhjeve të reja lokale në veri të Kosovës, kthimin e serbëve në policinë e Kosovës dhe gjyqësor, si dhe të rrëshjen e njësive speciale të policisë së Kosovës nga pjesa e veriut. Dhe për të folur për këto zhvillime, a qëndrojnë apo jo 7 kërkesat e Vučić, kam kënaqësi të kem profesorin Vera Sanin, ish kryetar i gjykatës kushtetuese në Kosovë. Profesor, kënaqësi të kem në këtë bisedë. Ime gjithashtu. A, profesor, Po. Po, bërgë, unë falë, Jo, jo, duaj të pyesa fillimisht për këto 7 pikat, planin e Vučić, si ju duket? Shikoni, plani është skicur në atë mënyrë që ka dy, si unë do t'i veçaj dy qëllime. Qëllimi parë është i branshëm dhe votët për publikun e branshëm sërë për që të suar votusit e ti atje, simpatizantët dhe tjerët, edhe në Kosovë për tënë që ja, diçka që qeveria dhe shteti sërë bësh duke bërë, diçka. Dhe i dyti është ndërkombëtar dhe është maj rezikshëm dhe maj edhe pse duket i padukshëm në Shqipëpar, por ajo është jashtë zakonisht i rezikshëm për shkak se synon acarimin dhe prishin e mëtejme të pozicionit ndërkombëtar të Kosovës, izolimin e mëtejmë të Kosovës. Disa pikat të ti janë pikat të cilat janë zotime që Kosovë ka marrë në Bruxelles dhe nohër, dhe djetë në aty, tani më djetë në atyre atyre, përse tjerat janë fiktive, ta zonë, zone posaqme ekonomike, sociale, do në thotë këthimi status këto ante, edhe pse ka posë dhe shkrimi edhe këtu për shqiptarve që njëtën ditë me Vučićin kanë kërku këthimin e status këto ante dhe anulimin e veprime tja që nërmonë 2-3 vitet të fundit në dialog, pas taj formimi gjyqeve, prokurërive, të veçanë dhe kështë mëra, të jënë të parealizushme dhe jënë fiktive që bonë dhe dhëtë vetëm për të që të përkryu mjegull në opinionin e ti. Por pjesa e kërkesa për asa ato e pjesë e zotime në ndërkombëtare të marra nga Kosova në mytëlishme, ato e në qështje serioze të cilat të hasin mirë kuptim në dyonë të Atlantikut. Një kuptoj, por qëfar duhet bëjë Kosova për para këti plani i ndërruar? Qikoni Kosova, pjesët Kosova, pjesë cilat jenë të paralizueshme dhe fiktive, pagesa me dinarë, këthimi, formimi prokurorve, gjyqtarve tri dhe kështu me radhë, ato duhet do të të pjesën tjetër, që është azomë, si që është mbajtja zjedheve në veri. Kosova duhet të duhet mbanë, profesor, ju pyres, pse duhet mbanë, se u bërë referendumi, ata nuk dole, tani, pse duhet të shkojmë në mbas fije së tyre, sa erë duan ata? Kukoni, jo që, jo nuk është se duan ata. Ne duhet jemi racional dhe të veprojmë politikisht. Tashi në Kosovë, fështirë është të kërkohet racionalitet, se ka tashi zjedhe. Në bim në tashmë, përshonë zjedhe, se cila pojnë do tjetë në diskurse dhe ma nacionalisë se tjetra. Por realiteti është kërë, ne duhet me pas një gjë shumë qartë. Perëndimi është që prej, do të thotë, 1600 revolucionit 88, Glorious Revolution në Angli, e dejësat, thojnë në përendim, no representation, nuk ka taksa pa përfacim. Nuk mund është anulimi përfacimit. Nuk të kuptonë kërkush fare, ta dini. Ne, shqiptarë, kemë fitu simpatit në kohën e pas mbarimit luftës, të pikrisht se sërbet në amohoni neve drejten e përfacimit politik. Përfacimi politik në veri i sërbe është zero. Sërbët lokal, në veri dhe, në krejtë Kosovën. Dakor, po jo për fajë qeverisë Kosovës, profesor. Po të kolli dhe fajë, dhe gjemni. Ja, absolut është fajë qeverisë Kosovës, sepse në moment që është po që jenë nën votu së krejtë, në veri, se cëllë për komunëve, është dashë më i thonë, jap një dërheqje, sepse perëndimin a përkrahu, tha, është e drejtë ligjore Kosovës, me maj zjedhe, mani zjedhe, në veri, sepse është e drejtë e jona. Por, kur e sheqë që është legjitime ajo, ti nuk duhet me hangër atë lojë si që hangërëm ne, dhe të shi, ne u bom, do të thotë, dhe për këte, nuk do të kemë mirë kuptim kur. Ajo duke që kërkesat të Vučićit, por nuk e të Vučićit. Disa për kërkesat të mizhve
ton ndërkombëtar. Cila profesor, cilat do që janë të ndërkombëtar? Çështja e zgjedhjeve. Po. Çështja e zgjedhjeve. Çështja e formimit të asociacionit. Dhe çështja e randit civil në veri, që do thot prokuror dhe gjyqtar, atje ka me komandim, nuk ka gjyqtar dhe prokuror sërb, ashtu si që parashe atisari, si që parashe kushtetuta. Kushtetuta jonë parashe përfaqësimin e të gjitha komuniteteve, në gjitha strukturat zinxhirit të pushtetit. Dhe çdo mohim i kësaj drejte, nuk ka lidhje, a thuti kanë sërb, po dojnë faj. E ke detyrit me gjithë mjetët politike për me sjellë si që ka ndodhë për shambull me regjistrimet, edhe pse ajo është bërë me urdhë sërb, të Vučićit. Por duhet përmes, dhe këta po a thojnë, jo rastësisht, përmes dialogut dhe procesit politik, në mjërë graduale me i këthy sërb lokal në sistem. Për nëshe, ne bënduni që i humbim shumë, ne, në thotë, me diskurs nacionalist, për i përcjel vazhdimisht, nuk fiton Kosovë, ku që ne izolohem, unë me sa e shot, në thotë, ne do të përjashtrojmë edhe për i Berlinit, prej procesin Berlin, dhe ne do jemi një vend... Kaq të zezë e shini të ardhme në profesorë që thoni do arrije dhe këtu? Po, asë një diskutim. Sytë janë me po, i dashur. Po. Sytë janë me po, sepse Sarazini erdhe tha, do në thotë, pranone me fusnot, putë në sistem, putë në sepse, sa ma shumë, gjderë ku jemi na prezent Serbia të shmendet, ikë prej nesh, dhe ti ikin ata, jo ne, dhe ti ikë Serbia, jo ne, dhe jo të rrimë kështu, unë jo ditë, edhe për Balkanin e Hapër kam qenë, kam qenë, prosë pëse, aja dha rezultate, jetër është ja identifikot politikisht me ramen për shkak problemet që kanë në me vetë, edhe tjetë e ju edhe këtu të ne. Poraliteti është i prezenca e Kosovës në përforume regionale është jetike për shkak se e izolën Serbinë, jo Kosovën. Dhe ta shi ne, në qofë se, shikoni, në Kosovë, ne u përjashtuam, nuk u pranuam në këshilt Evropës. Unë kam prit një za qytetarë në bjond kufirit. A di që farë do të thotë për Kosovën dhe qytetarët e saj, mos me qenë në asë një institucion evropian mi realizu drejta tona. Dhe kërku shfarë nuk rivizit. Asë opozit, asë qapodion, shoqëri civile, asë akademi, asë universitetet, gjithë të universitetet që i kemi dhe ngenim. Dhe që mësaja është pezullu. Dhe në qofë që dhe nga procesi Berlinit largohemi, ne atërë, më falë, ne bojemi një shtetë, këta anglishtë për bogus, një shtetë që do thotë, pjen pytje, do thotë të vërtet, po ndodhë ajo që këto është thonë para 3 vjetë, kur ka orë qeveria kurti, rekonfiguracioni shtetit Kosovës. Dhe rekonfiguracioni shtetit Kosovës, do thotë shbërje e shtetit në staza afatzate. Ne jemë këtyni në qeshtet sigurisë. Sikur po e marrë shambullin e zorës qërë, që nuk kruun asë një funksion, por të rrujnë që mos shpërtejsh për të mos me prodhu probleme. Këtu është Kosova. Oshë kesë me qenë e qështje sigurisë, sepse ne nëse vazhdojmë kështu, ne mund të kalujmë basane agende i këshilin sigurimin dhe ku ngelim pasaj ne. Kërë në shkonë kështu. Një kuptoj, profesor, dhe e kuptoj dhe shqecimin tuaj të madhë, po realisht, me drejt, e kuptoj e të shfarëthat që mund dini dhe nga procesi Berlin dhe shumë e shumë tjera, blokada tjera që mund të vijen në Kosovës, por në këto kushte, qëfar duhet bërë? Për parë se shkonë dhe zjedhe, të? Shikoni, nuk duhet të politizohet dialogu me çështja me raportet tona me Serbi. Duhet të jetë çështje konsenzusi nacional të krejtë shqiptarë në rajon. Dhe nuk duhet të jetë pjesë e politikës ditore. Do thotë të ndahen këto dy çështje dhe të ulen edhe me opozitë dhe të vijen disa piketa, disa vijat kuqet branshme për të cilave nuk mund të kalon. Detyrime që i ka marë Kosova, vitin e kaluar, ja, këtu do jemi, ato vetëm mund të acarohen edhe më shumë, mund të rëndohen edhe më shumë, shtyria e tyre, e zbatimi tyre, por ato nuk zvoglohen, ato do tjene dhe ma dramatike në me qeverin tjetër pas non shkurtit që do të formohet. Presioni do tjetë edhe më i madhë. Pra ndaj, pse duhet ne një diçka që e dim sakt që duhet të realizohen pjesë saktuara, edhe të bot lista për shamë qëka jatë, qëka merët, pezom, sepse edhe misë tonë nuk jënë, do të thëtë që nuk i ka parasysh qëtësimet tona, në randë parësh që lidhen me politika sërbe të 100 vjeqarit kundi, gjithare, kur kanë pasë muzikët, ta kanë ushtru dhune dhe gjenësit në dajnesh, do të thëtë. Edhe ne, në momente caktuarë të historisë, nuk kemë qenë, do të pranumar, të të rëshfarë, ne e thëjmë, edhe momente caktuarë të azonë të historisë, nuk kemë qenë
shumë të butë, por është fatë që sot ne jemi gjithë Ballkanit në nëmbrellën e NATO-s dhe Perëndimit dhe do ta shfrytëzojmë këtë rast Kosova që të forcojë strukturat e veta të sigurisë, ta rregulloj statusin ndërkombëtar. Pa status ndërkombëtar, çdo ndryshim i konjunkturave ndërkombëtare neve na do të tërmos shumë. Ato struktura po shihet qartë me luftën në Ukrainë. Unë jam shumë i sigurt. Aja luftë një ditë do të ketë epilog politik. Nuk mund të fitohet në teren dhe bisedat që do të zhvillohen rreth Ukrainës, çdo pikë tjetër të sigurisë euroatlantike do ta involvojnë edhe çështën e Kosovës. Prandaj ka pak gjasa që ne dalim fitimtar në pazare të reja. Prandaj o shumë e rëndësishme do thotë që ne të shfrytëzojmë konjunkturat aktuale që ekzistojnë. E kuptoj, por duhet akoma. Po, jo ndjes përfundoni profesor. Po, jo përfundoni profesor. Jo, e mbarova. Okej, okay, profesor, duke u kthyer edhe një tek lëvizja e qeverisë serbisë, tek materiali që transmetuam që nisje të bisedës. Si ishin këto lëvizje të qeverisë, pra për nisjen e zbatimit të planit Vučić? Shiko, pjesa dërmuese e tyre janë fiktive, janë të paralizueshme, i dashur. Po. Çfarë zonë ekonomike të deklarojnë, çfarë do atje në Beograd? Nuk kanë asnjë kuptim, përveç atyre që janë pjesë e marrëveshjes që ka pranuar Kosova, dhe që e pjesë e procesit integrimit të Serbisë të Kosovës në struktura euroatlantike. Ato e pjesë deshtëzdeshme, le çfarë thonë këta këtu, edhe ata në Serbi. Ato nuk kanë, do me domos që do zbatohen, por pjesa tjetër do thotë janë fiktive. Nuk mund as të diktojë. Me modja zgjedhjeve nuk është problem që e thotë Vučići, është problem i sovranitetit. Se shikoni, këtu te ne e kanë kthyer, kanë tërkeq, çështën e sovranitetit ka këtu në tabela, në hapjet një ure, dhe në gjërat të cilat nuk kanë asnjë logjikë. Sa lidhe sovranitetit ka tabela, ose letër njoftimi, ose ura, ose ndërtimi disa shtëpive në veri që ka ndodhë. Edhe në të kalu. Çështja sovranitetit është, sa arrit autoritetit politik, me shtrije përmes procesit politik. E ka thonë Thomas Jefferson, qeveria ma e mirë, dhe sot lena e o standart përëndimor, qeveria ma e mirë është ajo që qeveris pak. A kuptoni? Prandaj, qeveria që qeveris me stups, me dhun, me njësi elite, speciale, ajo qeveri ka probleme serioze, herdo kurdo, dhe ajo është munges e sovranitetit. Nuk është sovraniteta, nuk është ushtrime as shtrirje e sovranitetit. Nuk kuptoj, duke profesor, duhet ndalim pak tek situata me urën e ibrit, duke qenë se ju keni qenë kryetar gjykatës kushtetuese, dini shumë mirë dhe marrëveshjet arritura mes palëve, a duhet hapet ura e ibrit në këtë moment? Mori dashur, nuk shtruat çështja asnjëherë, nuk është shtruas nga mes palëve, nga po. Ne. A duhet hapet në këtë moment? Unë rastisht jam i Mitrovicës, okay. Do thotë dhe përmanë që bijat në atë reljem, atje. Ura e ibrit, që ta dini ju, asni funksion, ajo ura qëndrore, përveç për zjarë fiksa, asni funksion tjetër nuk mund të luaj edhe po hapë, se shikoni ku problemi, përëndimor për në thojnë, nuk mund të hapet këtë moment, duhet pritur, se ata vlerësimit i sigurisht. Unë ju garantoj, sot, po të thojmë nesër në ora 10 hapet ura, 100.000 veti i ke atje me flamura, me revanshizëm, duke fishlu, duke gjupetar dhe duke festu. Dhe ajo është potencialisht, dhe këte ko parasysh përëndi, ajo është potencialisht që është për konflikt. Jënë dy ura anash, me 200 metra distancë, të cilat jetë të njejta për kalim dhe kalojnë makinat pa ndërprej. Ura ibrit, dikur që ka qenë, që ka kaluet drejt në Zveçan, për aty ku është, kjesht bot pedonale, dhe është shetitore e madhe, nuk mund të kalojnë makinat përsëris përveç zjarë fiksa. Aja urë, kalojnë ata që bajnë pa problem, kanë kaluar dhe të kaluar e që ta dini. Në dhe të po flasë spaku këto dhe të vishin e fundit, nuk ka pas shqetsime dhe prandaj duhet pas parasyshe, aja nuk mund të pa pas vlerësime të siguris nga ata që jenë përgjes si pas ligjit në nërkomtarë. Aja është fori. Fori, ja, plenë, aja din kur. Pse kanë shkuar, ju do të adini, do të këni parasysh. Sërbët në veri e më grumbulluar, u kanë po vetë pas lufte, forcët e NATO-s këtë fori duke i largue për veri, sepse nuk ka mund NATO me imbrojt Sërbë Prishtinë, Gjilan, Mitrovicë, në përbanesa
me kretë natë mu angazhu në për cdo panes me i dërgu ka 2-3 ushtarë. Dhe ajo ka qenë, do në thotë, përvesi enklavave i kanë grumbullu, i kanë qenë në veri për arsye se është ditë që ne ke pos arsye se ka qenë gjendje iracionale. Unë kam humë nanën të zonë dhe djalin e tezës, ma kanë pushkatu në dërshmisë. Tjetë kanë humë, ju e dini, pasu më të mi vetë kanë vdekë. Është po gjenocid në dajnesh. Dhe ajo ka mund me quë në hakmarje të momentë. Për pasoj, Ibri është ata që e njojnë për çka po flasë e din që mënyrë shumë letë është me kontrolue pjesën veriore për shkak se ata e në shumit, sa ka qenë, përveç Mitrovicës, në thotë që ka qenë, me gjitha tërkohën ka qenë shqiptarë, së valku prej se e majë manune, shumit, pjesë tjere ka qenë shumit sërbe, gjithashtu prej se e majë manune, dhe për pasoj, i kanë bartë atje me qëllim me i rujtë, mandat nuk e lenë këpori, atë mandat e kodë, do thotë, për me i rujtë të gjitha komunitetet, a veçanarisht, do thotë, mos me posë hakmarë në baza etnike. A, profesor, duhet të mbyllë të bisedë me temën më të rëndësishme që ka të bëjë mes Kosovës dhe Serbisë, asociacioni. Çfarë do të ndodhë, profesor? Asociacioni... Çfarë duhet e dim, por çfarë do të ndodhë? Shikoni, ajo është ristartu, si të thush, me marveshtin e orit dhe të Bruxellit, nuk është ajo çfarë është me ndu. Sfaku po gjykojnë në bostë asaj që ka thot me Catherine Ashton në librin e saj që ka qenë e para kër është të melu, kër është bo marveshtja parë, dhe unë po gjykojnë dispozita gjithmonë. Ai detyrim i Kosovës vetëm vonim ka dhe ka kamatë, sa ma shumë të ashtim do të paguim ma shumë, të adini, do të paguim ma shumë. Ajo që është pranu prej Zotit Kurti është autonomi, nuk ka lidhe me bashkësia komuna sërbe, është ombrella institucionale e autonomisë politikë teritoriale sërbe. Ate, Kurti e ka pranu, do të implementoj. O, ajo dikush tjetër, në thotë. Por ajo që është nuk mund të ikët. Ajo do bëtë, pas një diskutim. Këtë du të adi qdo kush. Po kur? E ka pranu, nuk mund është ti. Po shteti nuk mund është. Kur e bashkoni ju, profesor? O, në pas zjedheve tjera mbetet me pas, sepse njerë, shiko kjo mund shqyse, këni Gjermanin, Amerika zjedhet, Gjermani zjedhet, shqyse kjo, pa prandaj po ndodhi këtë këto, që po ndodhi që ishin e të Vučićit dhe të ne, sepse njerës është ka merët kush seriosisht, veç dialogu, po dialog po pojnë për hatër dialogu, da më veç mos me ndalë, me dhonë mesajët të paches për rajonin, për ndyshe efektivisht s'ka zohë dhe pak, zjedhet kush merët me neve, asë faktori ashtëm, asë të ne. Prandaj, unë prez mas qeverisë të rejtë, diska nëse të shojmë qëfarë konfiguracioni po ndërtuat pas zjedhët tarë, sepse ka pak gjasa me sa unë e shë disponimin e zjedhët që se ka pas koha kështu, ka pak gjasa që të Zoti Kurti të formoj vetë qeverin kështu që do tjetë dhe mirë, për këtë qështje, përsa e për këtë asociacionit, unë mendoj që për raportin me sërbë duhet jetë një loj trupe ose një diçka që ose një loj marveshtje jo formale, që mos me abuzu njëri tjetëri me këtë qështje për motive politike. Profesor, me që përmëndët zjedhjet, kjo është e fundit fare, a mendoni që situata në veri shtrier legitimitetit do të përdoret nga qeveria aktuale si kalë beteje në fushat? Pas një diskute për ditë. Pas të diskutim, është legitime politikisht, por është gabim, sepse, shikoni, aje do të kishtë e qenë e mirë, si kur kishtë e qenë diçka që mund shtyje të anullohet, para i mirë dhe në Kurti, dhe gjithë dhe din, që e skoqare pa u implementu, ashtu si që ka në nëshkru, përserës, është autonomi, nuk është skalinë dhe ma asociacijash, bashkësia komunave sërbe, është mbrellë institucionale, për edhe emër tjetër për autonomin politiko-territore dhe kulturore, sëpse edhe ki isha formalizimi, atër shtë që ka pranu Kurti, shpreja formalizim i kishës ortodoxës sërbën, nënkupton nëzirin një ashrandi juridik komplet të gjithë shkove që ashtë rëshikimi kulturore, kishtare dhe historike sërbën teritorin e Kosovës, që do të thotë statuset dhe matë privilegjuar si që ka kisha sërbën sërbi. Profesorin Verasani, shumë alim berit, kënajsi dhe privilegjë të kisha në të biset. Juroj një vim dite sa më të mbarë dhe një javë të mbarë. Shkojmë në një hapësirë publicitarë, dore i këthejmë sërish për të folur për këtë tem me jurist në Prishtinë, por edhe me politikanë në Lukinë Preshepës. Jemi rikëtyre sërish në studio, vjojmë flasim për zhvillimet në Kosovë dhe kam kënajsi të kemë zotin Ahad Miftara nga Instituti Kosovës për Drejtësi. Zotin Miftara, kënajsi të kemë në këtë biset?
kanë gjetë ftesën. Dhe po ashtu në login të Preshevës kam politikanë shqiptarë atje, zotin Ragni Mustafi. Zotin Mustafi, kënaqësi si të kem dhe ju. Përshëndetje. Zoti Mustafi, po nis me ju, me që jeni jo me dëshirën tuaj brenda territorit të Serbisë. Çfarë ishte ky plan me 7 pika? Si u pa nga politikanët shqiptarë aty në Lugin dhe nga mbi të gjitha nga qytetarët shqiptarë të Luginës Preshevës? E para ishte një nga ato skenat dramatizuese të presidentit Vučić që vazhdimisht i bën në raport me Kosovën dhe rrjedhët si do të ja me Serbinë. Në radhë parë, në radhë të dytë, ai tashmë është vendosur mbi kushtetutën e Republikës së Serbisë për të marrë vendime të cilat nuk i takojnë, megjithëse ekzekutivi në Serbi është pjesë e qeverisë, pra kryeministri që do të duhet të bënte vendimet dhe të ndërmerrte ato vendime. Në dhe e treta, ashtu siç takon një shteti autoritar siç është despotik i Serbisë, ashtu vendosi edhe ai, në pamundësi për të bërë gjë tjetër përveç asaj që paralajmëroi disa masa si kërkesë që do t'i adresohen për Kosovën. E kuptoj, por ju, zoti Miftaraj, çfarë ishin këto 7 pika? Po, me vetë fokin do të thotë që ata akuza lidhur me rasin e Banjës publikua disa ditë. Ju thonë që ka lidhje me atë? Pa dyshim që po, kishim reagim nga ambasadori Hellë në Beograd, kishim reagim nga partner tjerë ndërkombëtar që po kërkojnë llogari, do të thotë nga Vučić dhe Serbia për t'i sjellur të dyshuarat para drejtësisë. Atë do të thotë Serbia ose presidenti Vučić e ka bërë tani më si shprehiqe, sorë që është në defanziv, vjen me propozimet e tilla të cilat mund të themi që më shumë janë për konsum të brendshëm se sa që mund të prodhojnë diçka në realitet. Karakteristikë e këtë ndër kërkesave të tij është që i njëti kërkoj që të kthehen në institucione, do të thotë serbët lokal të cilët fatkesisht mund të themi ju ishin bindur urdhrave të tij dhe kishin dhënë ndërheqje para më shumë se prafërsisht nëse zgaboj tani më janë bërë 2 vite. Kështu që e shoh më shumë si një spektakël, po më shumë si diçka që ti drejtohet popullit të tij dhe ta luaj rolin e viktimës, se sa që mund të shërbej diçka në praktikë. Zoti Miftaraj, duke qenë se ju jeni dhe jurist, duhet ju pyes në aspektin ligjor, se zoti Mustafi tha nuk qëndrojnë as në aspektin kushtetues asgjë. Për ju ka ndonjë gjë që qëndron nga këto 7 kërkesa? E përsëritë, thotë, si Kosova si Serbia e kanë të qartë që e kanë marrë obligime me marrëveshjen e Brukselit, me planin e Horit, të cilat obligime janë ligjërisht të obligueshme si në Kosovë, si në Serbi. Të dy shtetet tani me këtë marrëveshje dhe planin e kanë pjesë përbërëse të rrugëtimit të tyre në Bashkimin Evropian. Të çështje tjera të cilat dalin rrugës, atë thotë, nuk është që kanë ndonjë mbështetje apo ndonjë veprim i cili mund të ketë ndikim qoftë në Bruksel, qoftë në Washington apo në Prishtinë. Kosova fatmirësisht ka shprehur vullnet si nga Këshilli Gjyqësor, si nga Këshilli Kryetar i Kosovës, që serbët lokal, gjyqtarët, prokurorët dhe stafi mbështet të kthehen sa më shpejt në pozitat e tyre. Kjo ka qenë kërkesë e institucioneve të Kosovës dhe asesi e Vučićit, kështu që nëse gjyqtarët dhe prokurorët serb do të kthehen në vendet e tyre të punës, nuk është që po zbatohet kërkesa e Vučićit, por është një, si të themi, situatë ku vetë Republika e Kosovës ose institucionet, këtë rast Këshilli Gjyqësor, Këshilli Kryetar i Kosovës, duke ditur rëndësinë që ka për serbët lokal ti kanë, do të thotë, të ketë ushtrim të autoritetit edhe në aspektin e gjyqësisë, në pjesën veriore, i kanë lënë hapura këto mundësi. Në anën tjetër, kërkesa se sa përket kthimit të policëve serb, do të thotë, atyre që kishin dhënë ndërhiqje, tani po thoj se kjo është mision i pamundshëm dhe unë jam i sigurt që këto edhe Bashkimi Evropian edhe SBA-t e kanë të pamundur në një mënyrë ta përkrojnë një kërkesë të tillë, pasi që në momentin kur ata policë kanë dhënë ndërhiqje e nuk e cila dallon nga gjyqtorët dhe prokurorët, pothuaj se kanë bërë të pamundur që të njëjtit të kthehen. Të njëjtit mund të kthehen vetëm nëse hyn përmes kërcesave të reja të rekrutimit, po që prapë se prapë kjo të jetë vështirë për shkak se të njëjtit do të thotë në një farë mënyrë e kanë shkelur kodin etikës, kanë shkelur do të thotë parimet bazë, sa kanë qenë policë, kështu që pothuaj se për ta është punë e përfunduar që të mund të kthehen përsëri si polic. Zoti Mustafi, duke qëndruar tek veprimet e qeverisë serbe, pak të ndje
u pa publikisht, le themi një dolim deklarat për një plan masa, çfarë mund ta thuash më shumë për planin e masave, di që buzqesh, se duket pa sens e gjitha dhe unë jam dakord me ju, por ai plani i masave në zbatim të 7 pikave të Vučić. Po sigurisht, disa nga ato masat madje janë të pa fat, le të them kështu, kërkesa për të mbajtur zgjedhjet në Kosovë, përgjithsisht në komunën e Veri, u janë mbajtur zgjedhjet, i kanë refuzuar, madje është bërë edhe është bërë edhe referendumi për të mbajtur. Pra ka pasur një proces të cilin e ka tej kaluar, madje është tej kaluar si kërkesë. Unë besoj që kjo ka qenë ashtu siç e tha zoti Miftari më tepër për çështje të mbrëmshme, për një konsum të mbrëmshëm si vazhdimisht ka bërë, madje nëse përcjellim lëvizjet e tij kohëve të fundit para se të bëjë edhe këto kërkesa, ka qëndruar për litiumin më tepër në Loznicë, ka qenë në një kazerë me kështu me radhë. Pra në fund kresa ka treguar zoti Vučić ka qenë pafuqia e tij për të bërë edhe më tej diçka në verin e Mitrovicës. Kjo ka tregu se ai më nuk e ka në kontroll verin e Kosovës, ka tregu se gjitha ajo aktivitet i cili ka qenë i dirigjuar drejt për drejt prej tij, duke dalur nga institucionet, madje edhe nga edhe akti terroristi 24 shtatorit vitin kaluar tregon se ka një ndërlidhje të drejtë për drejtë me presidentin, e aq më tepër tashmë me këto masa që kanë bërë 20.000 dinar për pensionistë, kështu me për të papunët, ata që kanë qenë në ato institucionet të cilët konsiderohen të servisë, apo edhe për pensionistë 5.000 dinar, apo vendosjet nga institucioneve rreth e përqarkë servisë për dënë shërbime në Kosovë, tregon vetëm sa është i pafuqishëm, nuk ka më në kontrol në Kosovë dhe se i gjithë aparati shtetëror dhe ideja e tij fillestare ka marrë fund dhe që në Kosovë po besohet që tashmë është vendosur rendi dhe ligji. Zoti Miftare, bini dakord me këto që tha zoti Mustafi? Pajtuam do të thotë në parim, sepse është e vërtetë që Vučić mund të themi që vetëm me atë masat të cilat mund t'i kenë sukses janë masat me karakter financiar. Këtë e dëshmoj edhe rasti Bojnës ka këta akuza që ngrinë nga prokuria speciale, sepse Vučić mënyrën më të mirë për të shpëlar parat, për të blerë, dhe të thëtë, serbët lokal ose personat e cilet kanë ka dëshmëri për të shkelur dhe ligjin në interesat e Vučićit, dhe të thëtë, është për mes ndimës financiare, për qytetarët në Serbi, dhe të thëtë, i njeti, thasë, dhe të ofrej ndima prej 5.000 dinar dheri në 20.000 dinar, që 5.000 dinar nëse ka pojnë bëjnë dikon ofër 20 euro dhe 20.000 dinar ofër 170 euro. Këtë aspekt i njëti mund të luje edhe kartën e viktimizimit ose të publit sërbë në Kosovë. Unë pesoj që në këtë pjesë, në base mund të ketë pak sukses, sepse është edhe kërkesë e partnerve tonë ndërkombëtar që me rastin e heqjes e valutës e dinarit në Kosovë, me rastin e mbylljes e bankave, në një farmyre dhe partnerë ndërkombëtar në vazhdimësi, po kërkojnë që populli sërb që kanë mbetur në Kosovë në farmyre të gjinë një rrugë shpejt, për mes të cilave të njëti do të marrin ndihmat e tyre për të mbijetuar do të thotë në Kosovë. Kështu që në këtë pjesë, unë besoj që është e vërtet që Vučić pat për 7 kërkesave, disa ishin pëthuaj se të paqena, po në kishtë edhe doza në të cilat edhe për krajnë e partnerve ndërkombëtar. Cilat janë këto? Qëndrojmë, cilat që mund janë pikat që mund gjejmë për mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar? Zgjedhjet apo jo? Në zgjedhje nuk besoj që mund të gjej për kraje, sepse e përsëris, dy herë janë bëjtur zgjedhjet lokale në Kosovë, referendumi, partnerë ndërkombëtar një farmyre e akuzuan drejt për drejt Beogradin, ose të thëtë lisën sërbet e cilet një farmyre nuk dole në zgjedhje. Kërkesa e dytë të thëtë që mund tjetë gjysmakët që mund se batuat është pjesa tek gjyqtarët dhe prokurorët, ku është vendimi këshillit gjyqësor dhe prokurial të cilet jam i sigur që të t'i pranojnë mbrapa, por e njëta nuk të zbatuat të thëtë në raport me policet e Kosovës, por pjesa të thëtë... Cile mund gjemë mbështetja? Aty ajo në interesonë, që ta dim e të përgatitemi. Mbështetja kryesoret mund tjetë të thëtë kjo pjesa financiare ku e përsëris edhe partnerët ndërkombëtar në një farë mënyre e kanë shprehur vazhdimisht që
duhet të gjendet një zgjidhje shpejt ku serbët lokal në mënyrë të marrin ndihmën financiare të bënë pagesat në çdo që të mbijetojnë. Pjesa tjetër mund të them që është për konsum të pranshëm dhe nuk mund të ketë ndikim, por përsëris edhe të kjo ndihma financiare duhet por edhe si mundësi që Vučić ta keq përdor, sepse mënyra më e mirë për të keq përdorur mjetet e Serbisë, Vučić ka dëshmuar këtë, është kur ndonë mjetë financiare për sërbët lokal, ku mund të themi që ndonë është tani shumë jashtë zakonisht e vogël, shkën të sërbët lokale dhe shumë isa shkën të grupet kriminale, si që ishte do të thëtë edhe rasti i Radojčić dhe Selinovic e të tjerë të cilet përmes afërsisht 100 milion euro të ndara nga bugjeti Serbisë për infrastrukturën për qytetarët sërbë në Kosovë, të gjitha kishin shkuar pëthojse në duart e Vučićit, cili i përdori do të thëtë për sulmin e Banjsk. Zomëstrave, a bini dhe akorde ju që mund tjetë kjo pik, ose në një pik tjetë që mund gjejmë bështetje të ndërkomtarve nga këtë planin dhe pikat e Vučić, pjesën bështetjes financiare? Kjo mbetet të shihet se cila do tjetë bështetje ndërkomtare për pikat të cilët ai ka propozuar. Me gjitha te, ajo që ka treguar nëse shohim që në fillim të konferences, ai shpjegon se si ka arritur në këtë pik në një kontekst historik që fillon nga viti 81. Madje ai thotë që atëherë kanë parë shqiptarët e Kosovës dritën në fund të tunelit dhe më pas fillon elaborimin se sa Kosova është e shtrejtë dhe njëkohësisht se si ka plu në disa politikat absurdi në raport të Serbisë për përkatësisht Beogradit me Kosovën. Ajo që mund të theksoj me bindje të jotë është që përveç asaj që tha, duke një konferencë e kapitullimit, duke një konferencë në të cilën zoti Vučić nga herat e kaluara, nëse analizojmë në raport me konferencat para 2 viteve, para 3 viteve, kështu me radhë, ai shpeshherë ka folë si një despot, ka folë shpeshherë si një njeri që kontrollon në Kosovë e madje duke vendosur dhe kushtet të caktuara. Unë nuk përbesoj që këto kanë qenë kushtet, nuk përbesoj që krejt konferenza ka shku në adrejtim, madje fillimet e ti ishin si një farloj vrejtje për poblin sërb se si mrenëm në këtë situatë, duke akuzuar politikat gjithë dekadshe, disa dekadshe në raport me Kosovën, dhe krejt në fund thasë që do të angazhomi që këto masat të ndërmarim. Me gjitha të nuk ishte kjo që e priti publiku sërb në Serbia të se qëfar pritej, para prakisht folej që do të shpalte të okupuar Kosovën, e mandej në konferencë shpjegoj se nuk mund të shpalte të okupuar, se kjo do nuk kupton të se për pranon prezencën e një shtetit tjeder, e kështu me radhë, me gjitha të ishte dëshpruse, e që koordinuar, e madje nëse marëm edhe analizët e fundit që janë duke e bërë në për televizionit sërbe, nga analistë të ndryshëm, shprejës që kjo ka qenë politike dështuar e zotit Vučić në raport me Kosovë. Oke, kam në fund e një të mpyetje për të dy të doja nga një koment, nga se cilë nga ju, qëfar duhet bëjë Kosova në këto kushte? Qeveria Kosovës për balë ti plani që, oke, ne marim, ndoshta e themi është alucinant, nuk qëndronë, por është një lëvizje diplomatike e Vučić, qëfar duhet bëjë Kosova? Zotit Miftare, për njësë për ju. Atë që e kemi thënë vazhdimisht, se sa serios dhe ishin kushtet e Vučićit, do të thëtë sëtë është e hane, nëse s'ka bëj doli me kushtet e premten apo të shtunden. Po, premten. Dhe sëtë kishëm reagimin e parë nga Bashkimi Evropian, të cilët një farnyre e akuzuan, ose nuk u pajtuan me kushtet e Vučićit, vetë stanë o thëtë që në gjdo rast, kur presidenti Vučić apo palet kërcnojnë, do të thëtë kjo është kundër frymës evropiane, kështu që do të thëtë ka të përfundon ndikimi i krejt asaj që ka thënë Vučić të premten. Qka është më rëndësi është fakti që Kosova të duaj, si që kemi thënë vazhdimisht, të ketë koordinim, bashkëpunim me partnerët ndërkombëtar, njërë që mos të vim në situata ku Kosova vazhdimisht të akuzohet apo të jetë në sëm të kritikave apo reagimeve të vazhdushme nga vendit e kuintit. Bashkimi Evropian shëbate kanë bërë të qartë disa herë, marveshja bazë planin veprimit s'kan alternativë dhe se sa të t'jemi të menqër dhe të gatshëm që t'i zbatojmë ato gjithmonë duke morë për pas edhe interesat e Republikës Kosovës, do të varët edhe rruga ju në tretë integrimit Evropian. Nuk do të haruar faktin që edhe pas sulmit në Banjsk, edhe pas shumë e shumë
veprimet destruktive nga ana e Serbisë. Fatkeqësisht Kosova është ajo që është subjekt i masave ndëshkuese nga Bashkimi Evropian. Kosova është subjekt i sistemi ngrirjes së fundeve nga Bashkimi Evropian, ku nëse zgaboj janë afërsisht 600 milion euro projektet e IPA-s, të cilat kanë mbetur pezull për Republikën e Kosovës. Kështu që konstruktiviteti, koordinimi, bashkëpunimi me SBA dhe me Bashkimin Evropian, vendet e kryintit, do të ishte si temi një rrugë lehtësuese për Kosovën, drejt integrimit, po edhe drejt perspektivës evropiane. Zoti Mustafi? Unë që farë të them, unë do doje që Lugina Brashevës, përka si shtë kishtë vëmenjen në dhe të Shqipërisë në mënyrën se që shë ka Beogradi. Po, kjo është e vërtet. Tu bashkojemi të tre. Prishtinë, Luginë, në Tiranë, jemi dhe akord. Ne të paktën. Do doja të kishin këtë vëmendje në këtë mënyrë e madje të ngrije në këtë nivele të diskutimit saj përket edhe të Bashkimit Evropian. Ajo që për mua është shumë e rëndësishme, unë përbesoj që kjo është një rrugë e mirë për të vendosur më në fund një farë lloj reciprociteti në respektimin e të drejtave të pakicave kombëtare. Ashtu siç kem thonë në të kaluarën se vendosja e standardeve unike të respektimit të drejtave të pakicave është edhe rruga drejt zgjidhjes së problemeve mes shteteve përkatëse dhe se po besoj që vetëm duke i standardizuar këto të drejta, duke mos pasur një super pakicë në Ballkan, në Ballkanin Perëndimor mund të arrihet paqja qëndrueshme edhe zhvillimi përgatitësisht lutimi përbashkët në BE. Zoti Mustafi, shumë faleminderit, zoti Miftare, shumë faleminderit. Kënaqësi të kishte të dyve në këtë bisedë, shpresoj që apelet e lëshuara nga Prishtina dhe nga Preshevë të jenë dëgjuar. Faleminderit shumë të dyve. Faleminderit. Okej, kalojmë një herë në një konferencë që është duke mbajtur Sali Berisha nga ambientet e banesës së tij, ndjekim një herë. Mbi bazën e këtij ndryshimi destinacioni, Edi Rama përmes këshillit teknik të bashkisë përcaktonte se cila çështje hynte në rendin e ditës në KRRT-n për të gjithë ata që thonë se kishte shumicën KRRT qeveria na ndërpre lidhja. Në rregull. Pra, destinacionin e ndryshoi me datën e ndryshoj me datën 12.5.2006 në këshillin teknik të bashkisë të Tiranës dhe pastaj 10 ditë më vonë në këshillin e rregullimit territorit të bashkisë Tiranës të kryesuar jo nga Sali Berisha por nga Edi Rama. Me këtë rast, unë ftoj çdo shqiptar, çdo qytetar, pavarësisht nga bindjet e tij politike, të shtrojmë disa pyetje. Së pari, çfarë e detyroi Edi Ramën të ndryshojë destinacionin nga zonë sportive në zonë urbane pa asnjë kërkesë nga pronarët? Dhe pa asnjë kërkesë apo miratim paraprak nga institucionet që administronin dhe kishin në inventar zonën e dhënë. Kur një kryetar bashkie nuk mund të mirëte një vendim të tillë duke shkelur çdo ligj të vendit, prapa këtij akti të pashembullt, qëndrojnë vetëm interesa personale mafioze plaçkitse të Edi Ramës dhe rrethit të tij të ngushtë, fare të ngushtë. Tani, ftoj ju të ndëruar gazetar por dhe qytetarët, lidhur me këtë, të shtrojmë pyetjen tjetër. A duhej pyetur për llogari dhe leverdi të kujt vendos ndryshimin e destinacionit të zonës sportive në zonë urbane Edi Rama pa miratimin e institucioneve shtetërore që kishin në administrim apo në inventar këtë zonë? Për llogari dhe leverdi të kujt vendosi Edi Rama të ndryshoi destinacionin e zonës pa asnjë kërkesë nga pronarët?
si mund të ndodhë kjo? Çfarë halli i madh i shtyr Mirant si Altin Dumani i pyetjes 1 milionshe apo ndërtimtarin ish oficerin e sigurimit Kraja, ndrikullën e Elbasanit bandës Milonaj, të gënjejnë kaq trash, të vetë poshtrohen dhe të fshehin dokumenta zyrtare që provojnë të kundërten e atyre që ata shkruajnë. Edi Rama solli 6 muaj pas miratimit në KRT, solli në KRTSH në nëntor të vitit 2006 për të miratuar ex lege këtë projekt me një seri projektesh të tjera. Shtoj këtu se kushtetuta dhe karta autonomisë rajonale dhe lokale e Kongresit të Autoritetet Vendore të Këshillit të Europës nuk lejojnë ndërhyrjen e KRTSH-s në vendimet e KRTSH-s. Ndërhyrja e bërë për nyjen e zogut zi kishte skaduar, akti normativ kishte skaduar tashmë. Një muaj pas firmosjes në KRT, në KRTSH të këtij projekti të sjell nga Edi Rama, gjykata kushtetuese ndaloi çdo lloj ndërhyrje të ekzekutivit në kompetencat e urbanistikës qeverive vendore. Ju lutem mbajni mend këtë se ka rëndësi ky moment. Shtoj këtu se fillmrapa Edi Rama miratoi lejen e sheshit ndërtimit me vendimin e KRRT-s numër, vendim numër 136 datë 29/12/2007. Mëtej, mercenart skapist shkruajnë se Zoti Bektashi në kontratat me familjet pronare në vitet 2007-2008 mori përsipër ndryshimin e destinacionit të të gjithë zonës së madhe dhe se këtë realizoi Berisha, dëgjojini mirë, Berisha në vitin 2013. Pra, Berisha e realizoi 6 vjet më vonë. Njerëz të cilëve lidhjet me krimin dukur çdo grimz dinjiteti. Okay, vjen konferenca e Sali Berishës lidhur me akuzat e ngritura nga SPAK ndaj tij. Shkojmë në një hapësir publicitar, rikthehemi sërish. Jemi rikthyer të vjen flasim për situatën në Kosovë pas planit të prezantuar nga Aleksandar Vučić dhe pas veprimeve ndërmarra nga qeveria e Kosovës, dhe kam kënaqësi të kem profesorin Xhmedin Spahiun. Profesor, kënaqësi të kem këtë bisedë. E kënaqësi është ime. Po ashtu kam dhe kolegun Bekim Gabashi. Bekim, kënaqësi të kem dhe ju në këtë bisedë. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. A po nis me ju profesor? Profesor, si e pat atë planin me 7 pika të Vučić? Si të duk? Po është thjesht edhe pse duket kontradiktor, sepse i fton serbët që të futen në institucionet e Kosovës dhe në anën tjetër fton për jo lojalitet ndaj Kosovës dhe lojalitet ndaj Serbisë, madje i kërcënon ata me prokurori speciale që ata që nuk tregojnë lojalitet ndaj Serbisë do të ndiqen penalisht nga ana e kësaj prokurorie speciale që do ta formojë Serbia. Qëllimi është thjesht pas fiaskos që ka pësuar, dhe më thënë, në veprimit e fundit në duel me Albin Kurtin, tash ka ndruar strategji Serbia dhe ka analizuar se cila është pika dopt e shtetit të Kosovës dhe do të sulmojnë në pikën më të dopt të shtetit të Kosovës. Që është mos lojaliteti i zyrtarëve të saj ndaj shtetit të Kosovës. Ka dy raste ekstreme që të regojnë të jo lojalitet, është Ministri Liburnaliu, deklaratat cilët u përdor 3 herë, dhe më njën nga Vučić dhe 2 herë nga
ambasadori rus në Kombet Bashkuara për që Kosova është shtet i përkohshëm, dhe së fundit tani edhe kryetari i parlamentit të Kosovës Glau Konjuca, i cili në takim me këtë Elisa Spiropalin, Elisa Spiropalin po parlamentit të shkrit, po tha që shqiptarët e Kosovës e konsiderojnë shtet om Shqipërinë, gjë që ishte një deklaratë katastrofale, sepse nëse shqiptarët e Kosovës kanë shtet om Shqipërinë, atëherë çfarë kanë shtetin e Kosovës? Shteti i Kosovës është shtet njerëk apo shtet koti apo shtet i përkohshëm? Domethënë gjitha këto çojnë në një domethënë disobedience apo mos lojalitet ndaj shtetit të Kosovës. Dhe Vučić duke shfrytzuar këtë tash thot, nëse shqiptarët mund të jenë aty të funksionojnë në një shtet ku nuk i ndaj të cilët nuk i tregojnë lojalitet, shkoni edhe ju futuni aty dhe tregoni lojalitet ndaj Serbisë dhe ju ndaj Kosovës. E kuptoj. Bekim, si gazetar i vjetër, si njohës i mirë gjithë këtyre zhvillimeve, si e pe Vučić në atë konferencë për media, me planin e tij dhe a bashkohesh me dy konstatimet e profesor Neshbedin Spahiut për rasin e ministrit Aliu dhe kryetarit Kuvendit Konjupsa? Po, është një strategji e Serbisë ajo. Ka një problem vogël audio, besoj me Bekim Kabash në regjia, besoj da kem për në sekond, po, besoj çështje teknike vogël që rregullohet, po Bekim. Isha duke thënë po. Serbia po vazhdon strategjinë e saj të operimit në raport me Kosovën dhe kjo përkundër asaj që po thot kolegu në anën tjetër që Serbia ka pësu fiasko, përkundër asaj që Serbia ka mri qëllimet e saj dhe është duke i vazhdu, tani është në avantaj për arsye sepse faktori ndërkombëtar, partneri i vetëm dhe kryesori cili ka bot mund shumë që Kosova me i mri gjitha këto rezultate deri tani, duke mri edhe me integru një pjesë të veriut, duke i përfshi sërb të veriut cilët deri vonë kanë refuzu tjenë pjesë institucioneve të Kosovës, tjenë pjesë e këtyre institucioneve si në polici, si në gjyqësi, si pjesë e komunave, duke vëllëhesh me komuna, pra kanë qenë pjesë e institucioneve të Republikës Kosovës, po listë atje kanë bartë stemat Republikës Kosovës, pavarësisht që Serbia ka vazhdu me refuzu me njohë shtetin e Kosovës, sërbë kanë qenë pjesë e institucioneve të Kosovës, dhe kjo është bosi rezultati negociata dhe ndihmës presionit të bashkësisë ndërkombëtare kryer me shtetet bashkumit Amerikës. Pas asaj, çfarë ka vepru Serbia në viteve të fundit, duke i udhëzu sërbë që të largohen nga institucionet e Kosovës, ka bo që në anën tjetër Kosovat ndërmarë hapat një anëshëm për si që pothuat shtrimje në sovranitetit atje, sovranitetit cili një mas caktume është jo legjitim për faktin se përfasohet nga lider politik që nuk e përfasojnë vullnetin e popullit, pra Kosova i ka atje kryetarët e komunave që janë shqiptarë që udhëheqin ato komuna, po dihet që 99% ose me thonë, mbi 95% janë qytetarë sërbë, ndërsa drejtohet nga kryetarë shqiptarë. Policë cilët kanë qenë, që kanë përfaqësu komunitetin sërbë, nuk janë pjesë e institucionit policisë Kosovës, nuk janë pjesë e gjykata, pra Kosova ka ushtruar një autoritet atje, ushtruar autoritet për mes forcave policore, po të dërgumen nga ana e Prishtinës, që nuk përfaqësojnë direkt sërbë të e asaj pjesë, pra komuniteti sërbë atje që është shumicë refuzon institucionet e Kosovës dhe në këtë rast si arsye e kësaj e sjelljeve të qeverisë së Kosovës, Kosova sërbë është në sankcionet të bashkësisë ndërkombëtare, për më tepër në sankcionet bashkimit evropian dhe një farloj izolimi politik nga shtetet e bashkumet Amerikës. Dhe tani çfarë po bën Vučić me këto masa kryesore për mendimin tem ashtu e cila nxiti dhe reagimin e bashkimit evropian është ajo për kërkesa për kthimin e sërbëve në institucionet e Kosovës. Pra tani dhe gjithë betejat do të vazhdojnë të ardhmen, sepse kushtoj edhe vazhdimi i dialogut me kthimin e këtyre sërbëve në institucione, si institucionet komunale që kërkojnë të mbahen zgjedhje edhe në polici edhe në gjyqësi. Atëherë presioni tash i bashkisë ndërkombëtare, po edhe i Serbisë do të fokusohet te pala kosovare të shteti i Kosovës që duhet ta mundësoj sërbëve për të kthy në institucione për të përfaqësu interesat e qytetarëve drejt për drejt atje, që është shumë e vështirë, sepse qeveria e Kosovës vështirë se do ta mund të përballoj këtë për arsye sepse Kosova tash pothuajse ka hyrë edhe në një fushatë elektorale dhe zotit Kurti, qeverisë Kurti nuk do t'i konvenoj kjo sepse duhet të heqë dorë nga i sovranitet që proklamohet çdo ditë
media dhe përmes fushatës, po e quaj kështu, propagandistike që e bën qeveria e Kosovës, fundi e kishte televizionet vendosje edhe një spot propagandus ku tha që në veri tani më është shtri sovraniteti i shtetit. Ju nuk bëni dakord me këtë? Sovranitet ndukje është, po është sovranitet shumë fiktiv për arsye sepse këtu kemi një arbitër ndërkombëtar, arbitër i cili faktikisht edhe bën të mundshme prezencën në institucionet e shtetit Kosovës, sepse atje sigurinë e garanton ushtria e NATO-s, që është ushtria e perëndimit, është KFOR-i, përndryshe nuk raporti i forcave nuk do të ishte në teren ky siç është tani, edhe Kosova dhe Serbia është vërtet që e kanë pamundshme të luftojnë mes vete, edhe nëse kanë një vullnet tillë, po edhe nëse kanë vullnet për të vullnet. Po mendoj edhe nëse do të shihen horizont një mundësi që Serbia dhe Kosova të vendosin paqe mes tyre, pa ndërmjetësim ndërkombëtar, kjo do të ishte e pamundshme, nuk ka ndodhur asnjëherë, bile ka ndodhur jo vetëm me ndërmjetësimin ndërkombëtar, por edhe me imponimin e kësaj paqe. Si Kosova, si Serbisi është imponuar fare paqja, dhe mendoj që edhe në të ardhmen kjo do të imponohet, nuk është në vullnetin asnjërs, po as asaj çfarë thot Vučić, as asaj çfarë thot e kërkon Prishtina, pra do të kemi një mes. E mesi dihet cili është, janë kërkesat shumë qarta të bashkisë ndërkombëtare, ato janë adresu ndaj Kosovës, dhe fatkeqësisht Kosova po shihet fajtor i mungesës së paqes atje dhe i gjetjes së një marrëveshje e cila përfundimisht do të zgjidhte problemin Kosovë-Serbi. Po Kosova më që është në disavantaj, sepse tani nuk e kam shtetin e bashkisë ndërkombëtare, bashkia ndërkombëtare Kosovën e sheh fajtor për situatën në veri, ndërsa Vučić, pavarësisht që mund të ketë perceptim që ka psu Serbia fiasko, Vučići ka një pozicion shumë më komod, sot bashkia ndërkombëtare Vučićin Serbin e sheh si aleatë, dhe kjo po flasë bashkia ndërkombëtare Perëndimit, që deri dje ishin aleatë Kosovës, edhe sot janë tillë, por nuk janë aleatë me qeverinë e Kosovës. E kuptoj, profesor Spajus, se pash që nuk ishit dakord, ose më sakt duke dëgjuar fjalët tuaj dhe kolegut Bekim Gabashi, shoh që nuk keni pika përputhje. Jo, just kur nuk e njeh fare realitetin e veritë të Kosovës, kur për veriun e Kosovës flet nga ato çfarë flasin mediat në Beograd dhe jo çfarë shem me sy tu. Domethënë unë jam tu për ditë në veriun e Kosovës dhe kjo është një gjë, domethënë tepër si them te për ndryshë nga e qëfare përshkujti Bekim Kabashe. Është... Kur ndryshë, profesor? Po ndryshë është sepse, shiko, sovraniteti, naturisht, qëfare është shtetin, por vim të definicioni i shtetit. Lenini, që ka thënë në mënyrën ma thjesht se qëfare është shteti për ta kuptuar edhe proletariati budalakavt, dhe më thënë, në thelb është aparat dhune. Nëse flasim ne për shtetin, në atë parë është ushtria, policia, gjykatat, prokuroria, këtojen. Dhe më thonë, dhe kështu që tani, shteti Kosovës funksionon më mirë në veri të Kosovës sësa në Prishtinë, faktikisht. E dyta, qa ka legitimitet të thesia lokale? Që rëndësi ka ka? Ka rëndësi për demokracinë. Po shteti nuk është të thonë tjetër demokratik, në fundit, dhe më thonë, para se me qenë demokratik, është a shtetë apo nuk është shtetë? Kjo është njëse si kur të flasim për një njëri, të themi, a është i menqër apo i bukur, është mirë tjetë i menqër edhe i bukur, por më rëndësi është që tjetë njëri në radhë parë, dhe më thonë, që duket njëri. Dhe Kosova, nuk e kishte pamjen e shtetit para se këto. Ishte fiktive, ishte integrimi i sërbëve në veri të Kosovës, sa që me një fishkëllim të presidentit Vučić, gjithë policët, prokurorët, jo të gjithë, në fakt, që është vërteta, se një pjesë kanë ngelur, por një shumicë kanë dalur, policë, gjykatës, prokurorë, e lëshuan punën, e braktisin institucionet e Kosovës. Prandaj, kjo integrimi sërbe ka qenë fiktiv. Tek tani, do më thënë nëse integrohen, nëse kthehen për sëri, ata do të kthehen në kushtet të reja të punës. Nuk do të kenë më tutort atje që, do më thënë, nuk do të kenë bondat e struktura paralele të cilë do të rinjë. Po prap do komandohen nga Beogradi, profesor, se Beogradi për e kërkon, apo jo?
Po, por nuk do të mund të bëj këtë. Sidomos, do më thënë, atë çfarë e shtrova më parë, sidomos në qovë se qeveria Kosovës, shteti Kosovës, tash u kërkon lojalitet edhe shqiptarve, edhe shumicës shqiptare, do më thënë, nuk mund të, nuk do të, si pas ligjit, nuk do të mund të hek kush flamurin e Kosovës në vëri të Kosovës, pasi është vendosa e për herë të parë në për objektet të institucionet publike të Kosovës. Por, naturisht që kjo do duhet që kjo të respektohet kjo ligjë edhe në jugë të Kosovës, edhe në komunat kënë me shumit shqiptare, edhe jo aty komunat me shumit shqiptare duke në zikur janë hotele, sepse kanë vendosur flamurin e Kosovës, flamurin e Shqipërisë, të Amerikës, bashkimit e Europian, të NATO-s, dhe më thënë, thjesht edhe pse gjdo flamur tjetër pos flamurit të Kosovës dhe flamurit institucionit përkac, është i jashtë legjshëm në objektet publike, kurse në objektet shtetërore publike, kurse në përdorim të lirë, mund të përdore çfarë dush flamurit, në hotel ti mund të vendosës çfarë do flamurit që dëshërën ti, po deshë edhe të Palestines, po deshë të Izraelit. Kjo është çështje lirisë, domthonë të cilën në Serbi nuk lejohet, por te ne në Kosovë lejohet. Por në institucionet publike është shumë e qartë e cekur që vetëm flamuri i Kosovës dhe institucionet guxon të qëndrojë aty, dhe flamuri i tjerë vetëm gjatë takimeve bilaterale me përfaqësues të shteteve përkatëse. Por ky ligj faktikisht nuk po respektohet në pjesë të madhe të institucioneve të Kosovës. Dhe prandaj Vučić ka vërejtur që këtë ta shfrytëzoj këtë gjë dhe të kërkoj që edhe sërbët ta bëjnë një të gjë. A do të mund ta bëjnë, tani do të varet krejtë se si do sillet qeveria e Kosovës, vendi aty prokurorëve dhe gjykatësve të përgjegjësisë etnike sërbe është ruajtur dhe ata do të mund të kthehen në vendet e tyre të punës, por për policin nuk vlen. Për policia, do më thanë, do të dëtërohet që të nështërohet kualifikimeve, organizime, konkurences, ka një tjetër procedurë, po i kuptoj. Dhe njëri për kriterëve do tjetë që ata që kanë lëshuar punën, do më thanë, mos jenë pjesë, po. Mos rikthehen aty në ato pozicione. Që kështë një pozicion shumë e favorshëm për Kosovën. Edhe dyta, argument tjetër, vërtet që Kosova është nën masa, po është hera e parë që Kosova bën politik, të bësh politik, në do të thërë vëtëm tjesh i dëgjushëm, tjesh aty bebe që foshnje që krejtë qëfar të thonë ndërkomtarët ti dëgjosh atje. Tani është bërë faktor. Kur ishte faktor Serbia, sigurisht ndërkombëtarët diskutonin, akuzonin Beogradin, po tash është faktor edhe Kosova, tash është faktor qeveria Kosovës, të cilat ka ndërmarë hapat, të cilat i ka bërë fakt të kryer, dhe prandaj është në ndehun e kritikave, nuk mund të thuhet që Kosova i ka prish punt me bashkinë ndërkombëtare. Ka të lashë në komunikim, por bashkësia ndërkombëtare është këtu, fori është këtu, institucionet, ambasadat janë këtu. Nuk është që ndonjë shtetë ka tërhequr ambasadën nga Kosova, nuk është që ambasadë amerikane ka zvogluar stafin këtu prezencës në Kosovë. Thjesht këfori për kundërzi e ka shtuar prezencën e ti në Kosovë, praninë e ti në Kosovë. Nuk është që ka tërhequr ushtarë nga kurë. Prandaj, nëse themi në thelë, raportet me bashkësinë ndërkombëtare tani janë më të mira se sa që kur do njënë që kanë qenë më parë në thelbin. Po, Zotë Gabashi, profesor Spahiu tha, ka bërë politikë Kosova, dhe kjo është arsyeja pse ka kritika në Kosovës, dhe analiza e ti për sovranitetin veri. Duke marë parasysh këto dy pika, pra sovranitetin veri, dhe fakti që, si pas profesorit, ka bërë politikë Kosova dhe prandaj është në qëndë të vëmëndjes në ndërkombëtarve, qëfar duhet bëjë në këtë rast qeveria Kosovës, për balë ti plane? Shiko, tash
me që jemi në debat. Pa tjetër, me shumë gënesi, po. Nezhi, në fillim të bisedës ti pas pjesës ime, tha që u mor referencë konceptin leninist të aparatit shtetit, pastaj tha jo domosdoshmërisht shtetit që duhet të jetë demokratik. Nëse shkojmë mbi këto premisa, atëherë edhe mund të pajtohemi, po Kosova ka zgjedhur një rrugë tjetër, nuk është koncepti leninist i shtetit Kosovës, është plotësisht madje edhe është demokratik, koncept komplet perëndimor, madje i avancuar, më shumë se sa në shumë shtete perëndimore, po flas kushtetuta e Kosovës, e cila është bo sigurisht me bashkëpunim edhe me ndoshta edhe me imponimin e bashkësisë ndërkombëtare. Kosova ka zgjedh këtë rrugë dhe këtë rrugë duhet njëkse sepse nuk ka rrugë tjetër. Po të bënim, po të flitej për Serbinë, ndoshta Serbia edhe tani operon mbi konceptet për të cilave ju referu Nexhi, sepse ajo edhe sot ka aleancë me Rusinë, me Kinën për dallim prej Kosovës, e cila nuk e ka këtë mundësi edhe praktikisht e vullnetin. Kosova vetëm një partner mund të ketë perëndimin sepse nuk ka partner tjetër rezervë dhe fatmirësisht që e ka vetëm këtë mundësi. Këtë pjesa që Kosova tani po bën për herë të parë politik, po tregohet sovraniste, me që televizioni juaj ka qendrën në Tiranë, në Shqipëri, kjo ta juve ja kujton shumë më mirë, kur Shqipëria është vërtet që ka shumë të bëjë gjatë kohës së komunizmit, gjatë sundimit të Enver Hoxhës politik të jetë sovraniste dhe të jetë aktër aq sa ka pas fuqi në politik bërje ndërkombëtare, po rezultati është pa pastaj, kështu që sot asnjë shtet nuk është absolutisht sovran, madje as shtetet fuqitë, superfuqitë botërore duhet të bëjnë kompromise në politikën e tyre në raport me shtetet tjera, sepse shtetet funksionojnë tilla ka organizata ndërkombëtare prej Kombit Bashkuar me të poshtë. Kështu që Kosova për më tepër e ka edhe një fatkeqësi tjetër, nuk e ka akoma të konsoliduar subjektivitetin e saj ndërkombëtar. Nëse Kosova s'ka bo politik, po vetëm ka dëgju, atëherë prap ka një ekë një rrugë duhun, po në menej që ka bo politik Kosova në kalume, se rezultati asaj politike, sot Kosova është shteti pavarur, Serbia nuk është prezente këtu, Kosova njëhet nga gjysma shteteve të botës, për fatkeqësinë e Kosovës në 4 vitet e fundit nuk ka pas asnjë njohje, pra saj përket ati konsolidimit subjektivitetit saj ndërkombëtar, nuk ka pas antarësim në asnjë organizatë ndërkombëtare. Pavarësisht që ambienti ka qenë shumë më i favorshëm për të mbrojtur këtë qëllim, shkaku sepse perëndimi ka qenë në një luftë me Rusinë që vazhdon të jetë dhe Rusia nuk ka qenë fare faktor vendimarrës në politikat ndërkombëtare dhe perëndimi ka qenë shumë më unik sa i përket interesave të tij geostrategjik dhe në këtë rast Kosova ka mund të avancojë gjatë kësaj periudhe për të marrë një johje të pak të nga ndonjeri prej 5 vene antarët bashkimit e Europianit, cili nuk e një Kosovë, nëse 4 vene antarët NATO-s, Kosova ka mund tjetë shumë afër NATO-s, shumë afër bashkimit e Europian, dhe sot për kundrazi është shumë ma ljarkë se sa para 4 viteve është në sankcione, që para 4 viteve nuk besoj që në një shqiptar me logikë rasionale, normale, kishë mujtë me imaginu që Kosova do të vinë këtë pikë sa të jetë në masa ndëshkuse e sankcione politike të perëndimit, kur për kundrazi Kosova ka njek një rrugë të partneritetit që perëndimi me fuqinë e tij të pakontestueshme sidomos në rajon i ka shtyr përpara interesat e Kosovës. Dhe kjo është e paimagjinueshme jo vetëm për Kosovën, por edhe shtetet që ato kanë konsoliduar subjektivitetin e tyre ndërkombëtar, madje janë edhe anëtarë të Kombit Bashkuar, po flas për shtetet e Shqipërisë duke filluar Shqipëria, Maqedonia, Malizi, Bosnia, sidomos këto të fundit, madje edhe ekzistenca e tyre varet është e garantuar nga perëndimi, sikurse edhe Kosovës. Nuk do të kishim Bosnjë, po mos kishim perëndim, nuk do të kishim Maqedoni stabile NATO, po mos kishim perëndim, po flas perëndim me fuqi edhe vendimarrëse madje, sado që këtu flitet me glorifikime edhe me ambicie të mëdha për suverenitetin e shteteve, do të kishim Malizi unik, madje ndoshta edhe Farës, do ta kishim pjesë të Serbisë, siç ka qenë deri vonë Malezi. Pra, situata në Kosovë është fatkeqësisht në disfavor të saj. Kosova është e izoluar fillimisht shkaku sepse gjysma e shteteve të botës nuk e njeh, nuk është pjesë e shumë organizatave ndërkombëtare. E për më keq shkaku i politikës së qeverisë Kurti, si rezultat i kësaj sot Kosova është e sankcionuar nga perëndimin, nga Bashkimi Evropian, dhe nuk mund të mërri asë një rezultat. U folë për veri ju, këtu, që kjo qeveri e ka të kartën në vetë me politike elektorale, po thamë sepse nuk është nëjë sukses me cilin mund të mburë, mund të duket ne gjithë që atje
është sot mund me lëviz lëshëm, por unë menaj që edhe ne gjë dhe Kosova, lisi do mos leadership i saj, duhet me ndaj që ka nesër, dhe nëse me ndohet që mund të mbahet me polici dhe pa integrimin e sërbëve, dhe të policia duhet jetë mirë pritur, atje policia e Kosovës duhet jetë pranume, institucionet e Kosovës duhet jetë pranume për qytetarëve, sepse po jetojmë në një kohë edhe në një ambient demokratik dhe në formë tjetër nuk mund të funksionojë, mund tjetë edhe për një vit, dy vite, pesë vite, po kjo është vetëm një status quo dhe Kosova do të vazhdoj tjetë e izolume nga perëndimi dhe ky izolim do të adopsoj Kosovën më shumë dhe rreziku është që pas kësaj periudhe, sa do qoftë ajo, Kosova do ta ketë shumë më problem në çështjen e veriut, ndoshta do të shkojë edhe drejt ndarjes, sepse strategjia që ka përdorur Vučić dy ka referuar edhe konferencës për media, për cilën morëm shkas për ta bërë këtë bisedë, u tha që Serbia po e paraqet veten edhe sërbët e Kosovës si viktimë, pra kjo është strategjia e saj. Serbia për çudi ka njek shembullin e Kosovës se si ka bërë politikë Kosova në kaluar për me imri këto rezultate cilët i kam rrisë sot ku Kosova është shtetë. Fillimisht duke bojkotu institucionet e shtetit Serbisë në atë kohë, duke zhvillu një jetë paralele politike, pastaj duke organizu ma vonë edhe me protesta e dikur edhe me rezistent armatosë. Serbia është në këtë fazë, pra po e paraqet vetën dhe sërbë të viktim para bashkësisë ndërkombëtare, e bashkësia ndërkombëtare po ja pranon këtë, sëpse është e sankcionume Kosova, si që ka qenë Serbia në kalumen e sankcionume, nuk është në atë masë, sëpse Kosova nuk e ka pushtetin e Miloševićit, dhe nuk jetojmë në shekullin 20, ashtë jemi në shekullin 21, është janë rrethana krejtjera, këtu është prezente bashkësia ndërkombëtare, është forja, është prezente me ushtrim atje që s'ka qenë të kaluar kur ka ndodhur luftat në ish Jugosllavi dhe kur ka qenë Miloševiçi prezente me politikat e tij. Pra Serbia po paraqet viktimë vetëm dhe tash po ndërton institucionin kufi me Kosovën, sepse Kosova nuk po sipas Serbisë Vučićit nuk po i lejon sërbët të jenë vendimarrës për jetën e tyre në atë pjesë ku ata jetojnë. Dhe tash një pjesë të madhe shërbime duhet t'i marrin kufi me Kosovën në territor me Serbinë dhe Serbia para bashkisë ndërkombëtare këto do të legjitimoj ato institucione që po i ndërton për arsye sepse ka filluar të bëjnë nikosisht po bën kërkesën që sërbët kthehen në për institucione dhe kthimi i sërbëve në institucione më kupton që atyre duhet t'ju krijoj ambient qeveria e Kosovës, ambient për cilën tani përgjegjës ka me qenë kjo qeveri, nga presioni që ka me jonë nga bashkësia ndërkombëtare, presion që ka pasë në kaluar, për ka qenë ma e letë për arsye sepse sërbë vetë dhe ti u kanë refuzu institucionet e Kosovës, ndërsa tani, për ata janë dëgatë që është obligimi Kosovë të organizojë zgjedhje, që atje sërbë të përfaqësojnë vetën në institucionet komunale, lokale, të përfaqësojnë vetën në polici, të përfaqësojnë vetën në gjyqësor, sepse kështu është organizu me Kosova, nëse cilën komunë të Kosovës, pra si është ndama administrativë, aktivisht ashtu veprohet, pra polis po marrin shembull në Prizren, kryesisht janë të regionit Prizrenit, në Pej, ashtu në Prishtinë, ashtu dhe për dallim prej pjesës veriore të Kosovës, ku i gjithë pushteti është i deleguar nga qendra, nga Prishtina, pra kemi një marrje të pushtetit që është që me kushtetuta Kosovës që janë delegon qytetarëve për ta qeverisë vetën sa ma ofër, sa ma drejt për drejt, ndërsa në këtë rast, në pavarësisht që minoriteteve dhe kushtetuta e Kosovës si jep drejta më tepër, sidomos minoritetit serb shkaku i kompromisit që ka ndodhur me pakun e Adisaj ku Kosova ka fituar pavarësinë, tash serbët janë komplet të përjashtuar ose të vetë përjashtuar në rastin e parë dhe tani nëse nuk ju ofrohet ambient për në për institucion, atëheri bje që po shqeti Kosovës i ka përjashtu ata nga qeverisja e jetës tyre në ato pjesë ku jetojnë. Profesor Spahiu, në 120 sekonda se jam për te shdo limiti. Qëfar duhet bëjë Kosova? Jo, dhe më thonë, Kosova, para se tjetë, dhe më thonë, demokratike, që është mirë tjetë demokratike, sigurisht, ashtu është e përcaktuar në kushtetutën tonë, po duhet tjetë shtetë në ratë parë. Është vërtet që duhet, është mirë të kenë legitimitet, dhe më thonë, në sëtësën pjesë të Kosovës, po të ke fundit, kur bëtë fjallë për interesat më dha komtare, kjo edhe mund të shkelet në ndonjë rastet. Sidomos, Kosova po quhet sukses i vogël veriu. Në fakt, Kosova pa veriu nuk mund të mbjetoj. Do duhet, do më thënë, gjithë
ujin dhe rrymen e Kosova merr nga energjinë elektrike merr nga veriu. Domethënë nuk do të mund të prodhon Topliçi rrym nëse nuk do të furnizojë me ujin nga liçeni Gaziotës. Kështu që nuk do të gjysma e Kosovës nuk do të mund të pinë ujë kishën thjesht. Është e paimagjinueshme ekzistenca e shtetit të Kosovës pa veriun. E prandaj marrja e veriut në kontroll është akt më i rëndësishëm se sa vet shpallja e pavarësisë së Kosovës, sepse me marrjen e veriut në kontroll është vu pika, domethënë shtetit të Kosovës, është vur kulmi i shtetit pavarësisht që tani duhet natyrisht akoma të luftohet për subjektivitet ndërkombëtar. Profesor në zhvillim Spahiu, shumë faleminderit. Bekim Gabashi, shumë faleminderit. Kënaqësi të kisha të dyve në këtë diskutim dhe debat shumë qytetar, edhe pse të dy me qëndrime të rëndësishme kundërta, kur flitet në mënyrë qytetare gjërat dëgjohen dhe respektohen dhe nga pala tjetër. Faleminderit shumë të dyve. Faleminderit. Okej, shkojmë në hapësirë publicitare. Jemi rikthyer sërish, do flasim sërish për situatën mes Kosovës dhe Serbisë pas deklaratave të Aleksandar Vučić dhe veprimeve të qeverisë të Serbisë, dhe kam kënaqësi të kem kryetarin e Komisionit për punët e jashtme dhe diasporën në Kuvendin e Kosovës, deputetin e lëvizjes vetë vendosje, zonjën Arbëresh Kryeziu Hyseni. Zonja Kryeziu Hyseni, kënaqësi të kem në këtë bisedë në Euronews Albania. Përshëndetje për ju në studio, kënaqësi të jemi ju sot. Faleminderit shumë që gjetë të kohë, se di që ka qenë një ditë shumë intensive në parlamentin e Kosovës. Do doja të pyes më njëherë si është parë nga ana juaj si deputete personalisht, por dhe si kryetare Komisionit për punët e jashtme diasporës, ai plani me 7 pika i Vučić dhe më pas veprimet e qeverisë të ndërmarra në zbatim të atij plani. Po besoj që për ne nuk ka qenë diçka e re, sepse në fakt vazhdimisht jemi përballur me veprime të tilla të Vučićit dhe në anën tjetër gatishmëria e ekzekutivit atje, cila do qoftë për bërja e tyre, të gatshëm që të përmbahen asti plani ose të fillojnë qysh me njëherë zbatimin e ti. Për mua është shumë e rëndësishme ta shqetutje se si do t'i qaset bashkimi evropian këti loj veprimi të Vučićit, sepse mendoj që ka ardhur koha që bashkimi evropian të mos toleroj veprimet të tila, aqë më te për kur po flasim për dy vendet të cilat janë të përfshira në një proces dialogu me synimin për shkuar drejt normalizimit të raporteve në mes të dyja këtyre vendeve. Këto lloj veprimesh që Vučić ka bërë dje nuk ndimojnë në normalizim, e aqë më tepër në rikthim në dialog. Për kundrazi, këto veprime shkaktojnë dhe më shumë tension, dhe në anën tjetër, nëse nuk kemi qëndrime të sakta dhe të prera nga ana e bashkimit evropian, atëherë shkaktojnë dhe më sigurinë atë se çfarë po ndodh tash etutje me procesin e dialogut dhe se si do duhet të veprojmë, sepse në fakt këto lloj deklaratash nuk është si janë dhënë vetëm kot, por sigurisht nga një shtet që ka organizuar tashmë një sulm terrorist në Kosovë, mund të pritet që të veprojnë tutje dhe ta përmbushin atë në plotni. Prandaj mendoj që më shumë se sa si e kemi parë ne, duhet veproj bashkimi evropian, sepse për ne si Kosovë nuk është diçka e re, ne vazhdimisht jemi përballë me situata të tilla. Në vazhdimsi kemi deklaruar për rrezikun cilin po e shkakton Serbia dhe për rrezikun potencial cilin Serbia mund ta shkaktojë në të ardhmen, dhe jo tjetër rrezik vetëm për Kosovën, por potencialisht rritet ky rrezik është shumë mundësia e madhe, sepse një rrezik i mundshëm në Kosovë do të thotë një destabilizim të situatës në krejt Ballkanin. Patjetër, kjo nuk diskutohet, që janë të lidhura gjërat, dhe këtu jam totalisht dakord me ju që një gjë që mund ndodhi mes Kosovës dhe Serbisë i shtrin efektin kudo në Ballkan. Por zonja Kryeziu Hyseni, duke u ndalur tek ato pikat e Vučić, sa shanse ka të zbatohet ndonjëra prej tyre? Pra bërja e zgjedhjeve, rikthimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve, flas gjithmonë në aspektin ligjor, po e pyes ligjërisht. Ka ndonjë nga ato pika që edhe mund të zbatohet dhe mund të gjetën mbështetjen e partnerëve të tanë ndërkombëtar? Shiko tash, qytetarët serb që jetojnë Republikën e Kosovës kanë qenë të integruar në institucionet tona publike, dhe ata kanë përfaqësuar në për institucione ndryshme publike. Me urdhër të Vučićit kanë dhënë dorëheqje, pra janë detyruar të dorëhiqen nga këto pozicione, ndërkohë që tash po e shohim që ai po kërkon që ta të rikthehen, dhe në anën tjetër po kërkon që të bëhen zgjedhjet. Ju e dini që për herë të parë në Kosovë, prej pas luftës
luftës se tutje nuk janë bajtur zgjedhje gjatë kohës kur vendi po qeverisën nga qeveria Kurti. Njëjtën kohë nuk kemi lejuar të mbahet as referendumi i Serbisë brenda territorit të Kosovës, sepse sigurisht që kjo është një gjë që nuk mund të tolerohet. Nuk mund të organizojmë ne zgjedhje të Serbisë dhe thjesht ta marrim si diçka të mirëshen, nëse kjo kërkohet nga Vučićës, sepse nuk mund të organizohen zgjedhje të tilla brenda territorit të Republikës Kosovës. Pra, sigurisht, në qofë se kanë baza ligjore, këta qytetarë do të kenë mundësin të votojnë si diaspor në përmjet procedurave të reguluara për persona që logaritën diaspor, por ama nuk mund të ketë zgjedhje normale të Serbisë brenda territorit të Republikës Kosovës, sepse kjo pastaj nuk është më normale. Prandaj, besoj që sa i përket çështjes së zgjedhjeve, ne kemi qenë mjaftueshëm të qartë dhe të prerë. Po zgjedhje për katër kryetarët e komunave? Pa marë parasysh, do me thonë, edhe të kryetarët e komunave ne kemi ofruar të gjithë infrastrukturën nevojshme, ndërkohë që kemi parë që pjesëmarrja e tyre ka qenë e dobët, për të mos dhënë fare, sepse kështu kanë qenë urdhrat e Vučićit. Prandaj, besoj që nuk mund të ketë zgjedhje të mirëfillta në momentin kur ka një ndikim të tillë, një presion, një shantazh të tillë nga ana e Vučićit. Zgjedhjet mirëfillta mund të ketë vetëm atëherë kur qytetarët serb do të jenë të lirë të vendosin nëse duan apo jo të garojnë propozitat caktuara, qoftë kryetar komunash, qoftë pjesëtar të asambleve komunale, por ama ne nuk mund të organizojmë zgjedhje për ti shtyrë për para njerëzit e për zgjedhur të Vučićit për të destabilizuar situatën politike në Republikën e Kosovës. Për ndryshe, zgjedhjet në komunat veriore do të organizohen atëherë kur është e koha e përshtatshme dhe koha e dur për të bërë pasi të kalojnë afatet e përcaktuara, ndërkohë që sigurisht si institucionet Kosovës do të angazhohen qoftë KQZ-ja, qoftë institucionet e tjera për të ofruar gjithë infrastrukturën e nevojshme, por ama çfarë do lloj zgjedhje që ndodhin në Kosovë, ato do të organizohen nën ligjet e Kosovës që janë fuqi dhe asnjëherë nën urdhrat e Vučićit apo kujdo qoftë tjetër nga Serbia. Zonja Kryeziu Huseni, duke parë situatën, a keni frikë ose frikë është fjalë e madhe, po i druheni që përballë situatës ku Kosova është sankcionuar, marrëdhëniet me partnerët hera herës acerohen, hera herës qetësohen, të ketë një efekt gjithë kjo situatë që në një nga pikat e Vučić të gjejmë mbështetjet në ndërkombëtarve? Nuk do doja të besoja që një gjë e tillë mund të ndodhë, por ama do doja vetë një të nkotë mos të shia ka shtë heshtur bashkimin evropian karshi këtyre pikave ose karshi këti plani. Jo, Peter Stano reagoj pak më parë, kështu që jemi okej, besoj. Me një reagim nga Stano, po të duhet dhe reagim... Mendoj që nuk është i mjaftueshëm një reagim nga Stano, mendoj që kështu shtetet e bashkimit evropian duhet të reagojnë, sepse mos harojmë që nuk po cënohet vetëm siguria e Kosovës, por çfarë do lloj destabilizimin Kosovë cënon rëndë dhe sigurinë e bashkimit evropian. Aq më tepër kur po flasim për vendet të Ballkanit Perëndimor që synojnë të bëhen pjesë e BE-s, dhe unë besoj që këtu kjo është shqetësuese jo vetëm për Stanon, por është shqetësuese edhe për përfaqësues të tjerë të vendeve të bashkimit evropian dhe për vendet e mëdha, pra siç është Franca, Gjermania e kështu me radhë. Prandaj pres që të ketë reagim me më të ashpra dhe pres që të ketë le të themi qasje ndryshe nga bashkimi evropian, sepse në kundërtën nëse vazhdon ky lloj trajtimi ose ledhatimi, nëse mund ta themi BE-s karshi Serbis, atëherë ata kanë hartuar planin, do ta implementojnë atë dhe sigurisht do të angazhohen fuqishëm që ta implementojnë në përpikmëri pse jo të nxjerrin dhe planet tjera pasaj. BE-ja duhet thjesht jetë qartë në atë se çfarë kërkon prej dy shteteve që tashmë janë në dialog, ndërkohë që në anën tjetër nuk e kemi shumë të qartë nëse Serbia vazhdon të jetë ose jo pjesë e dialogut, por megjithatë besoj që duhet të jenë më të ashpër dhe të reagojnë më fuqishëm sa i përket kësaj çështje. Në kundërtën, do t'ua nuk po dua të them ndihmojnë, por do ta favorizojnë në Serbi në veprimet që ata po planifikojnë të ndërmarrin. Zonja Kryeziu, se ne kanë një pyetje të fundit. Çfarë duhet bëj qeveria e Kosovës, institucionet e Kosovës përballë këti planit të Vučić? Ju tha që padyshim duhet të reagoj bashkimi evropian, por edhe Kosova duhet bëj punën e saj. Cilat janë hapat që duhet ndërmarrë?
Unë mendoj që Kosova ka bërë punën e saj, qysh prej kur është futur në procesin e dialogut dhe po flasë për gjatë kësaj periudhe të qeverisjes së kryeministrit Kurti. Ne jemi angazhuar fuqishëm që të ecim për para, ndërkohë që kemi pranuar planin franko-gjerman dhe po ashtu kemi pranuar marveshjen bazike dhe planin e veprimi që po ashtu derivon nga procesi dialogut. Kemi qenë të gatshëm që t'i përmbahemi në plotni dhe të zbatojmë se cilën do pikë që është pjesë e kësaj marrëveshje bazike, natyrisht me dialog dhe me komunikim në mes të dyja palëve, ndërkohë që në anën tjetër ka munguar një gatishmëri e tillë prej Serbisë, cila në vazhdimsi qoftë nuk e ka pranuar fare marrëveshjen bazike, qoftë e ka shkelur atë përgjatë gjithë kohës prej kur është arritur në orë në fillim. Por unë mendoj që qeveria e Kosovës nuk duhet personalisht të merret me çështjen e këtij plani, sepse ne kemi institucionet tona përgjegjëse që merren qoftë me ofrimin e rendit të sigurisë dhe qoftë edhe me planet e tjera që përfshihen në kuadër të dialogut, dhe besoj që këtë kemi bërë në vazhdimsi. Jemi shumë vigilant karshi deklaratave të tilla ose vendimeve të tilla që merren nga institucionet e Serbisë, por megjithatë jemi edhe shumë të qartë në kërkesat që ne i kemi dhe në prioritetet që ne i kemi pasur përgjatë gjithë kohës sa kemi qenë në proces të dialogut, dhe çfarë do lloj tendencë është për të nxjerrë dialogun nga ajo për çfarë dhe është krijuar dhe përdal në diçka krejt tjetër, është e dëmshme dhe rrjedhimisht nuk jemi pro një veprimi të tillë, sepse nëse është ideja të dialogohet, atëherë le të dialogohet në bazë të marrëveshjes bazike dhe të mos bazohemi në plane të tjera cilat mund të jenë të dëmshme për të dyja palët të përvet Bashkimin Evropian në përgjithësi. Prandaj unë mendoj që ekipi negociator këtu në bashkëpunim me zyren e kryeministrit sigurisht që e kanë planin e tyre se si qasen këtyre lloj veprimesh dhe veprimeve dhe këtyre lloj deklaratave, por megjithatë besoj që ne kemi qenë mjaftueshëm të qartë sa i përket asaj se çfarë po kërkojmë dhe çfarë po synojmë, dhe se nuk jemi asnjëherë të gatshëm që të kontribuojmë në këtë lloj veprimesh duke reaguar në kuptimin e rritjes edhe të mëtutjeshme të tensioneve që tashmë ekzistojnë. Prandaj besoj që do t'i qasemi, njëtë si jemi qasur deri më tani, në mënyrë që të arrim të ecim për para, sepse fundja synimi ynë është Bashkimi Evropian dhe jo regresi duke diskutuar për vendime ose deklaratave që vinë nga Beogradi. Zonja Arbëresh, kryeziu Hyseni, shumë faleminderit për kohën tuaj dhe për gjithë komentet që bëhet në studion Euronews Albania. Ju uroj punë të mbarë dhe jeni gjithçka e mirëpritur në këtë studio. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi për të mbarë të juve. Faleminderit. Ndërkohë do kalojmë një herë në një aktivitet, është duke u zhvilluar në këtë moment ceremonia hapjes punimeve të grupit ndërkombëtar të punës për sigurinë industriale, një event i cili sjell në Shqipëri përfaqësues nga 38 shtete të ndryshme dhe 5 struktura organizative dhe institucionale ndërkombëtare, përfshin NATO-n dhe BE-n, një aktivitet i cili sapo nisi dhe kishte fjalën e saj zëvendës kryeministria dhe ministra infrastrukturës Zonja Belinda Balluku. Është një konferencë e cila ka një rëndësi të madhe, pasi sjell, e tham edhe një herë, në Shqipëri 38 përfaqësues nga 38 shtete të ndryshme. Zonja Balluku sapo ka përfunduar fjalën, sapo besoj që mund ta kemi sërish fjalën e ministres Balluku. Ndjekim fjalën e ministres Belinda Balluku. Regjia, okay, besoj për një problem vogël teknik, do jemi sërish me ministren Balluku. E thamë një herë, është duke mbajtur fjalën e saj në punimet e konferencës grupit ndërkombëtar të punës për siguri industriale. Ky një event i cili sjell Shqipëri përfaqësues 38 shteteve. Patyshim nuk kemi mundësi ta ndjekim në vijim, por ndalemi pak te një ngjarje që ka ndodhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pasi Donald Trump i shpëtoi të diellin një tjetër atentat. Ngjarja ndodhi në kampin e golfit pranë resortit të tij në Florida. I dyshuari si atentator u arrestua nga policia, ndërkohë që FBI, pasi mori në dorë hetimet, konfirmoi se bëhet fjalë për një tentativë vrasje. So California vote for Trump. FBI ka deklaruar se Donald Trump ishte objektivi një tentative vrasje në kampin e tij të golfit në Florida. Incidenti ndodhi rreth orës 14 me orën lokale, kur agjentët e shërbimeve sekrete palmajën e një arme me shkurreve që kufizonin hapësirën e gjelbër. Një agent qëlloi ndaj atentatorit, i cili braktisi armën dhe u largua me një makinë tip Ford Strat. Në një konferencë shtypi, autoritetet policore treguan fotografinë e një kalashnikovi, një çantë dhe një kamere të gjetura në vendngjarje. I dyshuari u ndalua më vonë dhe u arrestua nga policia në Kontejm Shinje Martin. We certainly had the vehicle
Kemi automjetin e përdorur në afërsitë të kompleksit Mar-a-Lago dhe kemi edhe të dyshuarin që po kërkonim. Tani janë FBI dhe shërbimi sekret që do të marrin në dorë hetimin. Atentati i së dielës përbën incidentin e fundit në një vit elektoral të shënuar nga një vale pa precedent dhune. Më 13 korrik, Trump u qëllua gjatë një mitingu në Butler të Pensilvanisë me plumbin që preku veshin e tij. Në një reagim në rritin social X, presidenti Joe Biden shkroi se ndjeje i letësuar që ish presidenti kishte shpëtuar i palënduar. Biden u troshi nga gara presidenciale nëntorit në korrik, duke i hapur rrugën zëvendës së tij Kamala Harris për të bërë emëruara e partisë. Edhe Harris përmes rritit X deklaroi lidhur me atentatin se dhuna nuk ka vend në Amerikë. Nga ana tjetër, FBI deklaroi se një hetim po zhvillohet me ngjarjen, të u bëri thirrje njerëzve të qëndrojnë larg zonës. Vetë Trump në një reagim deklaroi se nuk ndjej as pak i trembur dhe se nuk do të tërhiqej nga gara. Ok, to ishin zhvillime që kishim zgjedhur për sot. Për lajmet e fundit nga vendi, rajonet e botës, shkakoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Mos u largoni, pas pak vjen kolegu Ilir Kazaferi me të tjera zhvillime dhe të tjera tema shumë interesante. Bashkëdushim, së ish nesër në 11:30. Deri atëherë, kalofshi bukur.